Përshëndetje të gjithëve, sot uh, kam Arlindin. Arlindi është një crossfitter level 1. Është një nga të parët të Shqipëri. Ë uh, sa kemi në Shqipëri? Kemi 5 Arlind? Ë uh, aktualisht kemi me sa më dieni un 5 uh, se kontrolloj vazhdimisht atë database të uh -huh. CrossFit, po na shtuar dhe një djalë shumë i ri tani rreth uh, pak a shumë mosha ime 22 23 që kanë bërë kam përshtyve që janë bërë gjashtë, fatë mërësishtë, edhe po shtohet komuniteti CrossFit në Shqipëri edhe Kjo është gjë e mirë, se nesër pas nesër do keni uh, nevoj për më bështetin njëri njër për të bërë ndoshtë ta në një të themi në CrossFit vërte. Games në thonjë Shqiptar. I... Uh, edhe sa më mirë, uh, sa më shumë Shqiptar të certifikohen edhe të dinë se për qëfar flasën. Ashtu rritet edhe më shumë, shumë kultura e vërtet e CrossFit edhe kemi të bëjmë me CrossFit. E vërtet, vetë CrossFit është një komunitet edhe këtu në Shqipëri ka ardhur pak i deformuar fatkesisht. Um, edhe shumë për njerëzve që bëjnë CrossFit këtu, bëjnë gjëra që realisht nuk janë pjesë e metodologjisë së CrossFit, edhe në një palestër normale CrossFit nuk do uh, ishin pranuar ndonjëherë si programe, as ushtrime, as si instruktor. Ëm um, edhe tani që ne po mundohemi ta sjellim CrossFit ashtu siç është realisht, po hasim pak rezistencë nga njerëzit që se dalim ne sikur po bëjmë diçka ndryshe nga nga që është realisht. Kur jetë certifikuar me uh, um, levelin one? Unë, level 1 jam certifikuar uh, rrëth, uh 14 muaj më përpara. Okej. Okay. Që u një vit më... ca, okay, diçka në prill të vitit ka. kaluar. Për sfitun kanë filluar shumë më herët, ë uh, sepse un merresha shumë me weightlifting për një kohë gjatë. ë uh, kam pas bërë uh, Shiko, unë un fillova së tërviti kur kam qënë 5 vjeqë, edhe fillova së tërviti atëherë, sepse prindit e mi... 5 bashen... vjeqë me qaj e marrë të mamë? Sepse... Unë jam marrë me shumë, shumë basketbol. Basketbol. Shumë basketbol. Të futi uh, babaj kishtë e qefë që të uh, hidhja të në... trupë... Uh... në retrospekt, uh, unë kam qënë fmi shumë i lëvishëm, edhe kam për shtypjen e mi donin të gjenin uh, disa mënyra që të më hishtë një qafe mua dhe vlajnë. Aha. Uh -huh edhe ti përdori ato energjitë mia për të bërë diçka që realisht vlente. aha. Uh ë -huh. kështu që më futëm në basketbol edhe për të krijuar një marrëdhënie më të mirë me me vllajën tim. ë uh, po edhe për të për të zhvilluar siç e the ti. Po, më pëlqeu shumë. Sa sa vështodve basketbol. Unë kam vazhduar basketbol derisa nuk bëja dot fizikisht sepse pa të shumë dëmtime. Dëmtime, dëmtime duke lutë pasë të bërë? Sidomos të ka dëmtime pasë si pas në gju, shpatullën e kam akoma dhe sot. E dipë mund të këtë ndodhur kjo se po të bërë shre atërë, që ose ma menë, uh, bile se edhe një ka trenera akoma, që nuk bënin uh, weight training ose resistance training pak të me peshën e trupit, bjellafi pompa ose squat, gjërë me peshë trupit lirë. Po bënin vetëm lojën, e duke bërë vetëm lojën, normalisht, Muskuj të fillojnë në mbasin atë... Kjo është i shumë e vërtetë, edhe ti e di më mirë se ti bënde për shkollë për këtë punë, po të një që diskutoj edhe me e, ato shokët e mi që kam pasë bërë basketbol atërë, në kemi kryurë një grupë që së tërvitimi të një në crossfit. Ah, buhë, e pas ke majtë relatat. E kemi mbajtë relatat, atë e në shok mi më të mirë, se shokët që kryon në një ambient kompetitiv sportiv është diçka kompletën dryshme nga shokët që kryon posh do të kishim do të ishim tranuar shumë zgjuar, do të kishim bërë uh, më shumë weightlifting, do të kishim bërë më shumë gimnastikë. Po ku e dini ti? Unë e, e di. Ëh, uh, po ka kaçi një kohë ku ishim të vegjël edhe nuk ka pas shumë profesionistë të derën të Tiranë të të që mund të shpjegonin këto gjëra. Mhm. Mm po vazdoja basketbol dret. deri 12 vjeç, edhe pastaj fillova vrap për një kohë të mirë. Ëh, uh, prindërit e mi nuk e kishin më shumë çëf uh, sportin at pik sepse um, u dukej sikur më merrte kohë nga studimin. nga studimi. Nga studimi në shkollë, edhe normalisht e... si ndoshte me shumizën që po trini vetëm jashtë lut top, e, e lini në shkollën mrapa, nuk e... bënin detyrat, shkonin pa përgatitur. Or... Është vërtet, ndërkohë që ajo që ndiej unë ishte që sporti faktikisht më bënte shumë për në shkoll, qistan, në njëri, të përqendruar në shkollë, lexoja më me qetë. Por çfarë njerëz ta besonte njëri? Nuk e besonte njëri dhe ishte diçka që më shqetësonte në atkohë se sporti filloi si diçka që unë duhet ta kisha qetë dhe përfundoi si diçka që po krijonte friksion midis me dhe familjes time dhe kjo gjë kjo kjo, is... kjo të uh, krijoi një distancë pas mes teje dhe sportit. Mes te... po e vërtet, mes me dhe sportit për faktin se më duket sikur nëse unë shkoja dhe luaja, po bëja diçka që nuk do ta bëja si po, isha bëj fëmijë dhe... atë. Po, vetë gaj. Po, eksakt, sikur nuk kisha fëmijë që mirë për prindit e mi e gjitha. Ë, uh, kështu që e mbajta on hold për çka kohë. Uh, gjithmonë kam vazhduar stërvitem, po thjesht uh, jo aq intensivisht kur isha 15 vjeç pastaj fillova gjimnazin edhe nuk ndihesha mirë me trupin tim nuk kam qenë ndonjëherë shëndosh po thjesht maksimumi maksimumi që kam qenë unë ka qenë 87 kg po ka qenë gjatë kohës ka qenë 17 vjeç Po ka qenë gjatë kohës që un fillova bodybuilding, se se kam bër, okay, bur, kam ishin, ishin muskuj të vonë, uh, hipertrofi. Uh, un kam bërë një analizë uh, kompozicioni atëherë okay. dhe në momentin që un kam qenë 87 kg, un kam qenë diku tek 12% diam. Wow, që shum pak, është shumë pak, që pak, është gjatë atletit sepse 10% janë atletë. Kam qenë goxha, Po kam qenë goxha fuqishëm për 17 vjeç. Do të ngrija bench press atë mbaj mend mbi 120 kg. Kam qenë goxha i vogël me trup. Mendon me se ke gjenetikë të mirë? Ka ndihmuar gjenetika e mendon? Uh, gjenetika e mirë kam uh, uh, më shumë për pjesën e shpatullave edhe në Kjo flas se pjesë body fat ndoshta. ë uh, jo si për se... organizmi. jot. Po të shohësh babain edhe vllain tim Po po, ndoshta a, nga xhaxhaj ose nga sepse gjenetika nuk dihet Ndo njerë për shumë fëmija lind me sy së blu, sepse i mërë të uh... E vërtet, e vërtet. Uh, kam për shtypja në... Në, një pikë tjetës ti me ju futa dhe researchit për këtë pjesën e genetikës, genetikës e më shdukur gjithmonë shumë interesante, se si uh, pavarësisht se sa lufton ti, sa punon, gjithmonë ke një predispozicion. Se po të shumë është ka, ka të sa boksira tipik, që bëjnë super stërvite, po janë pak a shumë të themi bola, si që të e, të e në Shqipëri. E vërtet. Po që bëjnë stërvite, mund bëjnë pompa, mund bëjnë muskuj barku, bëjnë kardio, janë të fort. Kanë frymë, rezistojnë për raunde, por nuk kanë atë trupin që mund të ketë një një e super jacked guy. E kuptoj. Ka të bëjë shumë gjenetika, sa më shumë kalon koha dhe stërvite më shumë, shumë e kuptoj që gjenetika luan një rol shumë të madh. Mm, po është e vërtet që me me shumë punë edhe me dedikim mund të edhe mund të mund të ecësh goxha edhe pa gjenetik të mirë, por është shumë shumë e vështirë. Ë uh, unë ndoshta më zgjon gjenetike mirë për sa i përket metabolizmit që kam, se unë çdo gjë që ha e Po preferoj të mendoj që është dhe fakti që kam uh, gjithë jetën që stërvitem edhe trupi si tush ka kryu një loj uh, Kjo mekanizme në brojtës. Këtë tjep kuraja, pa tjede që është një. Ndaj i dhjamet. Kurse për vlajnë tim ka qënë gjë e kundët, përshumë, përsupozëm që kemi të dytë njëtën genetik, duke qënë se ndajmë njëtën për e familjarë, vllajm ka pas ndryshën nga un faktin që ka qenë i shëndosh në fëmijëri. Un nuk kam qenë i shëndosh. S'ka qenë shumë aktiv siç ke qenë ti. Edhe i ka nisur basketbollin më tha po e lanë. Ka nisur basketbollin, po un ku kam qenë un 6 vjeç, që servitesha vllajm ka qenë 12. E kupton? Un fillova basketbollin tjetër me vllajm tim. Po vllajm ka qenë në një fazë më të vonë të jetës dhe përpasoj aftësia e trupit për të krijuar këtë mekanizëm mbrojtës si që po është shumë më e vogël kur je 12 se sa kur je 6 vjeç. Edhe duhet mendoj që thjesht fakti që kanë filluar më herët ë më bën më të predispozuar që të kem një metabolizëm më të lartë. Normalisht është dhe gjenetika. Mosha ka të bëjë shumë. Po. Ëm um, mbas basketbollit, pastaj thash fillova vrap disa kohë probleme vrapi nga qenë që më aktivizoj ato uh, problemet e të kaluara që kisha me Kavilet dhe me sepse vrapi është shumë dinamik edhe të godet. Shumë po më bënte të shumë mirë, ndihesha shumë shumë mirë. Ëm uh, shumë nga ana kardiovaskulare ndihesha uh, për qenë, për vrapuar diku për shumë gjithë shkallën. Edhe e çuditshme është që kam qenë uh, edhe ku isha në gimnaz kam qenë goxhë i rëndë siç thash, edhe përpara se të filloja bodybuilding, kam qenë diku te 82 kg për për djalë 16 vjeç është goxha. Edhe gja. të gjatësisë time 1.77 cm. Ti ti uh, ke qenë si burri i klasës. Po pra, kam qenë shumë i zhvilluar, po e çuditshme është isha isha më më i shpejtë i gimnazit. Isha kishe sprint pa pam, kishe isha, isha shumë i fuqishëm. Si shikoj weight training me këto merr në forcat shpërthyse. Po. Një që bën weight training ka sprint pa pam plan. Un kam qenë shumë keq në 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 situs long distance, distanca gjata, po kam qenë shumë i fuqishëm në sprint. Ë uh, Pastaj po kalonte 100 metrëshin e zëm, atë filloja që ndaloja pak edhe. Për shembull uh, Usain Bolt, me shpejti, kur shikoja disa metodika trening që bënte, këto dy lëvizjet që bën edhe CrossFit për shembull Mërte... Power Clean dhe Hang Clean, këto të dyja i bote um, shumë. Domethënë jo vetëm këy, po të gjitha me distancat e shkurtë po, i bënin shumë. Po kanë futur të të, tani edhe jep forcë për të Deadlifting për shtysën nga toka, dhe mm -hmm. për eksplozionin që jep. Uh, Crossfiti tani është bërë që i madh që po fillon të futet edhe si shkencë sportive stërvitore. Po e fusin kam dëgjuar në NFL, po fillon ta fusin edhe në basketbol, Një nga klientët e mi është basketbollist që uh, kërkon të futet edhe në NBA në Amerikë. Ë uh, edhe më thotë që kanë filluar Crossfitin edhe në Amerikë, jetën në New York. Ë uh, është i mirë është uh, është goxha e mirë, po problemet i tij është që dëmtohet shpesh. Ai është 2 2 e 7, 2 e 6 goxha gjatë. Kjo me dëmtimin shpejt E, I them, po edhe kur ishti që pështë tërvide me mua, e, pati një kampionat e, një fundjavë dhe i thashtë më shkonte dhe u dëmtu ati prapë. Edhe humbi një avë, kur erdi në bas një avë, ishte kështë erën performansa këtë gjahë. Uh, kërë crossfit ishtë duke u rritur shumë edhe unë këtë gjë pash që fillova ta provoja, se uh, unë në një uh, pik tjetës time u, u shvendosa në Kopenhagen, Danimarkës edhe atje pash që në qoftë se në Tiranë unë isha i vetmi ndër të vetmit shoqërinë time që stërvitesha tamam që do të thotë unë për shembull shkoja në gjimnaz isha 15 vjeç mm -hmm. shkoja me çantën e shkollës dhe poshtë kisha edhe çantën e stërvitjes Adidas ditës edhe isha tamam si ushtar që shkoja në shkollë të më të mëkur të prandë të çtu ndjel dile për vrap kam qenë 5-6 herë në javë që stërvitesha edhe më thonin që çfarë po bën ë uh, ndërkohë që ku shkova në Kopenhagen ishin gjithë njerëz ashtu, kishin një backpack gjigant edhe kishin uh, këmishën e punës, pantallonat, ato sneakers sportiv, pjesën e uh, rrobave, vinin në punë. Gjithë plani ditës aty. Ishte po, ose stërvitin duhet ta bëjmë gjes ose duhet ta bëjë von dark. Edhe unë më von fillova të preferoja duke parë dhe vllajin tim që uh, vishnim veshje sportive, shkonim punë më vrap, hiqën veshin sportive në punë, në dushe, se kishtë të vëndër posashme, vishën këmishën shkonin në punë. Pastaj ne normalisht duke qenë se vendosëm në i pik të hapnim edhe një palestër në, në Shqipëri, e çuam në Elite Sporting Club. Një, elite Sporting Club. Filluam ta çojmë edhe në një nivel tjetër, Në servitëshim para ditës, servitëshim pushimin e drekës, servitëshim edhe në darkë në erë për CrossFit. Edhe ishte një periudhë që realisht ram dashuri me servitin. Ishte Kro CrossFitin ku e njeh, e njeh në Danimarka, po e njeh përmes CrossFit Games, ju CrossFitin e njeh përmes vllajt tim. U, edhe ndiem shumë fajtor sepse uh, un kam pas shumë qef bodybuilding. Jam pjesë e komunitetit tun Shqipëri që donin vegla vegla vegla. Mirë, nuk ka ndonjë gjë të keqe se e, jo, nuk ka gjë të keqe. Sportet nuk duhet të vdesim. Bodybuilding nuk nuk ka pse uh, të quhet i keq vetëm se ata Jo, unë uh, unë vazhdo e kam praktikuar. Mo nuk më pjesë pjesa steroidit sepse Bielafi Chris Benoit në wrestling, qofse e mamën kur vdiq uh -huh. në 2008 diçka e tillë, kur uh, i kishin bër uh, autopsi, i kishin bër mm, bypass bër në trurin e tij. Po, po, kishin parë që truri i tij ishte i barabartë me një tru 80 vjeçar. Mm. E kupton sa e rëndësh kjo, do të thon steroidi ti jep këto. E kuptoj. Me kalimin e kohës ti se kupton vetëm kur um, bodybuilding është një sport i bukur, problemi është që do të thon këtu në në Shqipëri është fragmentarizuar dhe është marrë vetëm copa që është më ë më e dekompozuar si thosh nga gjithë sporti që është që meshkuj duhet të jenë gigant edhe të mbyllën femrat duhet të kenë kofsha të vogla dhe byllë të mëdha. Um, problemi është që bodybuilding nuk është kështu, është diçka shumë e madhe se aq, uh, edhe një person që e ka praktikuar atë e di shumë mirë se si çfarë është. Po unë nuk ndava nga bodybuilding për shkak të uh, si thosh konceptit uh, që kishte, unë dava për shkak se crossfiti uh, ishte superior ndaj bodybuilding. Ëh, uh, edhe këtë gjë vazhdoj ta mendoj se është superior i mës... referohesh pjesës cardio? Edhe ndoshta pak gimnastikës që, që merret me special skills. Historia ime ishte kjo, domethënë që un uh, kisha dëshirë që të kisha një trup që ishte fit. Nuk doja fizik shumë të mirë. Doja që të ishe i shpejtë, doja, doja, shpejt, doja që të isha funksional, doja që të isha i shpejtë, doja që të isha eksploziv edhe doja që nëse un për shembull edhe fleksibël Po, në qofë se unë zëmë doja të njësja 5 kate, unë shpirë në kam këtu për shumë në katë 5, un, kur bëja për të building, ishë gjithmonë që shumë i lodur, si edhe më vinte i nat. Uh, kur dilje për vrap por shumë nuk bodybuilding vet nuk bë kardio fare bëja kardio, bëja kardio o, bëja por bëja vetëm në sezonin e në verës oh okay bëja kardio por bëja vetëm A... në sezonin e verës mm -hmm. që do të thotë që edhe vetë sporti bodybuilding mua më dërgonte në një rrugë që e bënte stërvitjen për fizik Si, si bëj bulking po gjatë pra, uh, po. sezonit dimror, pastaj filloi si të bën çdo person që po pra këtë, këtë po mund të them se këtë ka ajo që shton mas, pikërisht. Edhe pastaj pas vetë vetë sporti bodybuilding, building, si thosh, ka një strukturë që ta bën ta determinon se si ti do të stërvitesh. Do bësh bulking një pjesë kohës, do bësh katë një pjesë kohës që të duken muskujt. Uh, Ë problemi me këtë ishte që unë nuk kisha benefitin kardiovaskular gjatë pjesës bulking. Uh, ndërkohë që gjatë pjesës së cutting ë uh, uh binte shumë për shkak të dietës që uleshin karbohidratë shumë, uh -huh. nuk lejoheshin më ëmbëlsira të gjera. ë uh, edhe humbja pjesën e forcës. Crossfiti bër vetëm me këtë gjë mund të mashisim me crossfitin, vetëm një fjali. Unë kisha të gjithë benefitin kardiovaskular të forcës dhe të gjithë vitin. Un me këtë sport kisha dhe bodybuilding. Por e bodybuilding. Ë kam parë crossfitters në jetën që janë po do futin prapë te pjesa gjenetikës pastaj. Kam po, parë po crossfitters që kanë pas trup gjigant dhe ti e di Rich Froning to Matt për shemb, është i shkurtër si natyrë, por zakonisht tipat e shkurtër kanë predispozitën të, të jenë të trash si tanks. Po. Ai thot vetë, un kam gjenetik të mirë thot. Un ku un kur u bëra kampion crossfit nuk është se un kam qenë pesh ngritës, Pa. Edhe u futa, u bëra kampion, ka qen... ndihesha që ishte shumë i fortë, edhe është akoma kampion. Ai ka qenë uh, weightlifter, ka qenë weightlifter shumë i suksesshëm deri në farpike. pike. Pastaj uh, e pati dëmtime. Pastaj pa si dëmtime, po ai ka një etik pune shumë të çmendur. E ka, disiplinën uh, e ka. Që stërvitet tre në javë dhe domethënë është nga ata njerëzit që mendja e tij klikon specifikisht për stërvitjen, edhe kur mendon për të bërë diçka i thjesht e bën. Edhe ai është i papar, po. Pa. Crossfit diçka tjetër që e bën shumë ndryshe nga bodybuilding për mua, Uh, se kam bërë aq vite bodybuilding dhe aq vite crossfit sa të mundohem ta bëj diferencën, është që mënyra se si crossfit të teston ty mendërisht është shumë herë më intens se sa mënyra se si teston bodybuilding, sepse është kompleks. Po, dhe CrossFit për shembull, e zëm në një bodybuilding workout ti do kesh zëm uh, do kesh uh, 5 sete me nga 10 reps, 10 reps dhe do të bësh zamb bench press. Edhe normalisht që e gjithë qëllimi jot është që otë shë, okay, duhet të shtoj peshën, duhet të bër repsat, duhet të mbaj formën të mirë gjithë. Po kur mbaron 10 reps, e zëm 1 minutë, 1 minutë gjys, kaq të mbaron dash. Kurse në CrossFit Ti do bësh një workout që zgjat të zëm gjysore, edhe e ndjen lodhje nga minuti 3 deri 4. Edhe duhet që atë lodhje të vazhdosh ta shtysh deri në minutë 30 deri në 31, ndërkohë që gjithë mendja jote është duke punuar që si ta mbari përpara minutës 30. Ëh edhe kjo gjë bën totalisht ndryshe. Është në shumë raste edhe me klientët e mi e shikoj që barriera më e madhe është mendore, pastaj bëhet fizike. Edhe kur ti mësohesh që të thyesh atë barrierën mendore, pjesa fizike pastaj ndjek vetë. Ëm uh, edhe është diçka që bodybuilding nuk ma ka nuk ma ka dhënë ndonjë për vetë faktin se motivacioni im ka qenë në atë pikë që uh, të bëja repsat mm -hmm. edhe kurse tani është diçka komplet ndryshe. Plu, ë, uh, shiko, ndonjëherë mendjen e një njeriu të prek shumë edhe marketizimi, bodybuilding nga marketizimi ka rënë shumë po ta vësh Edhe po zëvendësohen shumë kollaj nga këta tipat në Instagram që hedhin foto që mund të themi e bëjmë për lek ose për gjë tjetër, japin tips, ndërkohë mund, mund të marrin steroide, se janë janë të qarta apo jo. Disa mund ta kenë genetikën e mirë, por shumica kur futen në biznes shpenzojnë që shumate. të marrin. Unë do do të bëj vetëm një uh, paralizëm të vogël midis bodybuilding edhe crossfitit. Uh, bodybuilding filloj shumë mirë, edhe ishte një sport fantastik në fillim me këto uh, Schwarzenegger dorën njëjtë si të gjitha Ronnie Coleman ë po. uh, kanë qenë idhujt e mi për shumë shumë kohë dhe kam parë me orë të tëra atë shërbimet të, të tyre gjithë. Ë uh, problemi është kur ë uh, në momentin kur Mr Olympia ë uh, u krijuasi si si tur se kompeticion, edhe u vendos nga federatat të hershme që të mos bëheshin uh, testime për atletët. Mm. Edhe kjo i hapi rrug një ë uh, gjigande gigande uh, që prodhonte miliarda

në të cilët atletët ju dha mundësi që të përdorin çfarë do lloj gjëje që ishte mund për të arritur masë si maksimale. Po dhe kjo filloi pastaj jo steroids, jo deka, human growth hormone, gjithë ato gjërat uh, anabolic steroids që po shumica atletëve profesionistë si gjithmonë të lidhur me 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 po, doktorin e tyre themi edhe vërtet do të marrë gjëra do shin të gjenin atë si të thuash atë përbërjen perfekte që edhe të merrte muskët po edhe të mos dëmtonte shumë uh, organizmin. Organizmi me efekte anësore që ka lloj-lloje. nuk e përdor për i kod caktuar, duke po, i bërë pushimin e dur. Tani, dure. këta personat që fitonin Mr. Olympia, këta bëshin idhujt e njerëzve. Dhe njerëzit mendonin që duke u shërvitur natyralisht si një person normal që bën punë, gjithë mund të marrësh trupin e tij, ndërkohë që kjo nuk ishte fare e vërtetë. Uh, edhe për mendimin tim kjo ka qenë arsye pse ka dalë shpreha në 2005-ën që bodybuilding vdiq edhe tani po dalin gjëra të reja. CrossFit ka histori komplet ndryshe. CrossFit ka filluar si shkencë stërvitore uh, nga Greg Glassman dhe disa prej miqve të ti, tij uh, me themel shëndetin. Greg Glassman ka qenë pjesë e, okay, ka qenë gimnast dhe ka nëse lindi CrossFit është që uh, kishte këtë gimnasti me disa shokë të vet edhe uh, në e than këto histori tek kë certifikimi që bëm. Uh -huh. Ishte ky gimnasti, uh, ishte një person që ishte jacked kështu weightlifter uh -huh. si punë me Matt Fraser, ishte uh, marathon runners, rowers, njerëz me background të ndryshme. Okej. Okay. Ë uh, edhe këta serviteshin bashkë në një ranch diku në Amerikë. Bukur. Në bënin të gjithë një servis specifike Bonin... duke ardhur nga backgrounde ndryshme, ndryshme. dhe u përplasën me njëri tjetrin. U përplasën me njëri tjetrin. Këta ishin shok gusht dhe diskutonin shpesh për gjërat ndryshme, kishte edhe fizikant, ishin njerëz shumë zgjuar, inxhinier. Ëm, um, edhe një ditë vendosen të bëjnë një kompeticion që shikoj, jo ti jemi fort se unë, unë jam më jo, i fortë se ty, ai thoshte uh -huh. pse unë grek kaq deadlift, jo unë po i bëj kaq vrap, ai thoshte pse okay, unë bëj okay. kaq shu. Edhe bën një kompeticion, ai ka një kompeticion i parë CrossFit. U b në një palesë vetëm midis distyrë miqve, edhe kriju një sifar formati kush do fitonte. Ëm, um, edhe kjo është mënyra si filloi CrossFit, midis mish edhe vazhdon tashmë zgjeruar një komunitet që u bë upgrade pastaj në një nivel komplet tjetër në CrossFit Games. Aha. Edhe u zgjeron një komunitet shumë gjigant, sot CrossFit ka mbi 14000 palestra në botë që janë në filljet me të, edhe është bërë një sport gjigant Por në themel ka mbetur gjithmonë shëndeti, jo fiziku. Në bodybuilding servitesh për fizik, në CrossFit servitesh për shëndet. Edhe ka një diferencë të madhe midis të dyve. Unë për shembull, në momentin që njoha CrossFit, ë mbas një kohë të gjatë fillova të kuptoja edhe çka ishte të shërbitesh për shëndet. Filozofia. Po, unë nuk e kam më mëndjen të trupi fare. Unë tani ndihem shumë mirë, shumë herë më mirë, ndihem si shumë njërë, funksional. Un kam bërë çdo sportin në këtë bot, kam bërë edhe kickbox, fitbox, gjithë gjërat. Po mënyra se si ndihem tani që bëj crossfit është diçka komplet tjetër. Ndihem shumë herë më healthy. Dhe me analizat e gjakut që bëj dhe analizat e zemrës që bëj çdo vit, jam jam në momentin më të shëndetshëm të jetës time. Kështu që kjo shkon për t'treguar që realisht ka një fokus tek shëndeti. tek, tek shëndeti. Ndërsa kur bëja bodybuilding kam pas jo yndyrna, kam pas kreatininë e gjithë gjitha gjëra që vijnë me me këtë intake-un e lartë proteinës e gjithë gjitha gjëra. Në CrossFit po ashtu diferenca e madhe që <coughs> ka realisht një shkencë mbrapa. Ka njerëz që kanë bërë research për vite dhe kanë determinuar që patjetër. Dhe në momentin që bën certifikimin ti këtë shkencë se ke me detyrim ta lexosh, ta mësosh dhe ta riprodhosh në një provim të strukturuar me 40 pyetje, në të cilën nuk është e lehtë kalosh. Dhe kam dëgjuar në në Shqipëri po fillojnë tani më në fund. Janë me rreth apo ka edhe me rreth edhe ka me Ka vetëm shkrim. multiple choice questions, okay, pra janë me alternative. Ëh, uh, por janë shumë janë shumë tricky. Janë triki. Janë shumë triki. E treta dhe... me të katërt mund duken një lloj. Po, dhe ka pyetje që të katërta janë sakta. Po uh, pyetja është duhet të jesh vigjilent te pyetja shumë. Pyetja është domethënë cila është më portretizuesi më i mirë i një koncepti. Dhe të katërta janë sakta, por ka një që ka një mm -hmm. koncept më shumë. Që nëse ti në e ke lexuar, nëse ti e ke lexuar e di, Po kam dëgjuar në Shqipëri tani po fillojnë më në fund të investojnë njerëzit individualisht për të për për të certifikuar, certifikuar në CrossFit. Ë <laughs> uh, kam dëgjuar po ashtu për një palestër që ka dërguar dy instruktor në <clears throat> në Itali më duket uh, për të certifikuar, por nuk kanë kaluar provimin dhe s'kan marrë certifikimin. Se është provim i ngajëj vështir. Po nuk duhet ta marrësh sikur është diçka e thjeshtë e ndoshta ata më sa më thon mua kanë pas probleme si kur... me lishtën. Po një gjë është që në momentin që ti shkon diku në një provim për të mësuar anglisht, domethënë për të për të, bërë crossfit do të kesh edhe mësuar anglisht. Po tjetër. Dhe, ëh është pak pak fatkeqësi si të thua që një pjesë e madhe e komunitetit crossfit tani në Shqipëri nuk ka akoma ekspert që ta drejtojnë si tush revolucionin, si që ka ndodhë në Amerikë, si që ka ndodhë në Itali, si që ka ndodhë në Danimarkë. Po është një komunitet që porritet edhe njerëzit të pakten të palestra jonë. Ne po bëjmë një punë shumë të madhe që t'i edukojmë njerëzit edhe t'i tregojmë që kjo është mënyra dur. Për të bërë, uh, kemi një problem shumë, shumë të madhë me popullsin këtu sepse janë mësuar me palestra tradicionale edhe uh, ne kemi një palestër funksionale e cila uh, ka shumë shumë pak vegla deri në as pak vegla uh, sepse kemi dy palestra tek palestra e parë siç e ke parë nuk ka fare vegla stacionare uh, tek palestra është bench pressit edhe të themi stacionit gjirave ë uh, e vërtet uh, më fal në kuptimin e kisha stacionar në kuptimin izolatore uh, që stërvisin vetëm një nyje të mundshme siç është për shembull kodion uh, fly ose këto lloj uh, të tjerë chest press këtu chest, chest pressin po dhe dhe. Uh, ne nuk kemi fare nga ato sepse vetëm metodologjia e crossfit ku ne besojmë dhe jemi bërë dhe ambasador të saj tashmë nuk e suporton fare në metodologjinë stërvitore uh, stërvitjen me uh, single joint movement i quhen ata me një nyje të vetme të gjithë stërvitet do të jenë multi joint movements. Ëh uh, në çështë do mund të futem një çik më thellë crossfit se ka disa gjëra që mund të paralizojmë edhe me me shitaret edhe me palestra e dytë që keni hapur, keni gjithë ato veglat uh... Një lloj, domethënë ato të njëshit janë të dyshi paka ose pajisjet. Po, uh, e Lis Sporting Club uh, në uh, maj, në 5 maj uh, u bë zinxhiri i parë i palestrave në Shqipëri. Uh, 5 maj 2019. 2019, po, uh, edhe është një uh, është një projekt që filloi me mua dhe vllajën tim duke bërë një bisedë diku në Kopenhagen. Sa jeni që që menaxhoni si uh, biznes si qendër? në shkuptim, sa është... Ju sa jeni si aksioner ose që e mbizotroni? Uh, më ne... mdukët është edhe një italian? Ne kemi, po, ne kemi uh, dy partnerët tanët, është uh, Mateo dhe Onuqe, Po Mateo, Mateo është Mateo, gjithashtu crossfitter apo jo? Mateo është akoma nuk e ka bërë atë hapin e fundit për të hedhur në crossfit, është akoma duke eksperimentuar. Ju pëlqen atë apo është duke Ai është duke eksperimentuar me dis crossfit, uh, edhe stërvitjes tradicionale dhe stërvitjes gimnastikore, po i provon ka. Por është marrë me diçka tjetër. Por para ko... është marr vetëm me bodybuilding. Okay. Edhe ai filloi të stërvitej atë kur unë isha në Kopenhagen, edhe unë vazhdova CrossFit, ai vazhdoi me stërvitjen e vet tradicionale, po gjithmonë stërvitejshim në të njëjtin palestër. Ehm um, kemi un kam pasur një apartament atëherë bashkë me vllajën tim të madh dhe Mateo ka qenë uh, jetonte bashkë me ne atëherë dhe u bëm shok shumë të mirë. Edhe uh, një ditë kur uh, unë dhe vllajmi gjithmonë kemi dashur që të investojmë në Shqipëri edhe kemi qenë gjithmonë kundër kësaj idesë që njerëzit nga Shqipëria ikin edhe nuk duan të kthehen më se kshu është atje dhe shqyqë që ikëm. Dhe e kjo fatkeqësisht është shumica e shqiptarve, ne nuk donim që të ishim shumica e shqiptarve, donim që të bënim një shembull për të tjerët edhe donim që ta bënim me vepra jo me fjalë, siç bën shumë vete. Ë drejt. Edhe kishim disa ide faktikisht, nuk kishim vetëm palestra, ë kemi edhe dy ide të tjera që besoj në një pik ndoshta mund të realizohen në varsi të kohës dhe mundësive. Ëh. Uh -huh. po vendosen për palestrën sepse menduam që do ishte diçka që realisht do gjante të gjante tamam një projekt familjar ku mund të investoheshim edhe unë dhe vllai dhe babai. Edhe mendoj në retrospekt është zgjedhja më e mirë që bëm. Ne hapëm palesën e parë në tetor të, të 2017-ës, edhe uh, filloi nga dal për shkak të, si të thash, konceptit të njerëzve që ishin këtu në Shqipëri, njerëzit janë shumë uh, skeptik ndaj gjërave të reja, për shkakun po të hapësh një gjë të re në Danimark ose në Amerikë, sidomos në Amerik, mbushet plot radha që në ditë parë, thjesht për ta parë njerëz se është. Kurse këtu kur hapet diçka e re ashtu që vijnë për shkakun njerëzit, edhe ka një koncept të preinstaluar këtu edhe duan të konceptin ta vendosin tek ajo gjë e re që ti ke që hapur. Qëndrojmë pak të stepur mbrapa për gjëra të um, tjera. Është vërtet. Vi njerëz që duan palestra tradicionale. Unë i them që çdo palestra tradicionale shko tek 108 palestre të tjera që kanë Tiranë. Kjo është një palestre tjetër. Uh, ndërkoj që Lisë Sporting Club është i shka komplet në dryshë është një palestre që ti ke punuar uh, me neve dhe ke që një instruktor më uh, të mirë që kemi pasur ne dhe për po shpresoj që Rofsh. Bas, në bas uh, tjetër në Itali të të shojmë uh, her pas her këtu për nëjë trajnim. Uh, edhe është një paljesë ku fokusojme më shumë të tek ajo që i mungon shqiptarve që është ekspertiza e stërvidjes dhe ne u japim mundësinë trajnerëve më të mirë, më elitë që të vinë stërvitën dhe në një, e, si të thosh, ambient e, të kufizuar e, me 10 deri në 15 veta, të kenë një hapësirë mjaftueshme që të praktikojnë artin e instruktimit në disa klientë të cilët kanë aq mendje hapësisë ata kuptojnë që stërvitja është diçka që do tru, do mendje dhe do dikë që të drejtojë. Ëh dhe shkoi goxha mirë mbas një far kur njerëzit filluan ta shikonin që shikoi se këta e di për çfarë flasin. Ai qartë. Dhe u hapëm me një palestër të dytë. Palestra e dytë upgrade që kemi bërë tek e dytë është është dy fish më madhe. Ëh klasa sepse është menduar për të hapur uh, CrossFitin. Ëh uh, mendojmë ka një strukturë uh, të përshtatshme për të bërë crossfiti i parë i zyrtar është e vendosur në basement i, në, në, poshtë siç e thonë jo kjo par? është në katën 0 Mhm, mm okay. Kjo është në katë nxjer. Po palesa e dytë ka, si thua, kushte uh, të përshtatshme për të bërë CrossFit i parë zyrtar në Shqipëri, që të jetë afiliet me uh, trademarkun e CrossFitit, ndryshe nga që janë palesat në Shqipëri që i marrin emrin, po s'kan lidhje. CrossFit Level 1 të jep avantazhet për të hapur një CrossFit Center? Po, për të hapur një CrossFit Center ka disa kushte. Kushti i parë është që ti duhet të paguash një taksë vjetore ndaj kompanisë CrossFit Trademarkut, që ti marrësh emrin, logon dhe të kesh mundësi të perform services me emrin e saj. Sa kushton kjo? Është dhe... me sa kam parë në fundit është diku te 3000 dollar në vit. 3000 dollar paguhet vjetore? Vjetore. Ëm uh, bas kësaj duhet që të kesh minimalisht uh, crossfit një instruktor crossfit level 1, i cili të drejtoj klasat. Ë uh, dhe vetëm dhe vetëm një instruktor certifikuar mund të drejtoj klasë në një crossfit gym affiliate. Nuk mund të ketë asnjë instruktor tjetër. Uh, dhe normalisht është dhe open gym space që për crossfitters që duan sërvitën vetë, ata nuk kanë nevoj për uh, instruktim ne këtë koncept që ka open gym uh, dhe klasa e kemi futur tashmë tek palestra e dytë, tek palestra e parë punjimi ka qenë pjesë e vogël që u fut si tush mbasi u ndërtua palestra për shkak kërkesës klientëve. Tek e dytë është shumë e madhe. Uh, një instruktor uh i CrossFit, Diri mm. derisa veta mund të menaxhoj për të shërbitur. Ka një numër të caktuar apo jo? Do të thonë që nuk lejohet nëse 30 veta hyn në klasë, ose 20 veta hyn klasë? Po kjo është politik e, palestrës lokale ku instruktori e, trajnohet. CrossFiti nuk vendos ty asnjë limit se sa oh, veta. Okay. Por vetë ti mund të pranosh edhe 30 veta edhe të merresh me ata. Po, por vet palestra vet dhe gym owners pra mm -hmm. mund të ke një limit si që kemi ne, për shumë. Po. Ti mund të kesh të 5 met ose 20. Po, unë dhe Ledianin ndjekim një uh, si të thosh standard botror të atë që quhet A ekziston? Okej, okay. po, ekziston. Është në metër katror me Është diku te 1.5 metër katror, që Aha. do të thotë që ti e ke parë tek klasa e hitit për shembull grup treni që kemi neve. aty e kemi maksimumin 10 veta. Uh, ajo është diku tek 20 cm katrorë, ne mund të bajë pak më shumë, por ne nuk e kemi eksageruar, kemi lënë aq në mënyrë që ti jepet edhe instruktorit hapësirë nevojshme. Tek zonat e tjera ne bëjmë një matje prake, shohim sa mund zër nga eksperjenca jon, vendosim Duko bazuar tek njëjta po, e një filozofi. Ne duam në momenti që ti je një instruktor i mirë dhe ke një tufë me 20 veta përpara, në mënyrë vetme që ti ti instrukosh ata Uh, është që uh, të krijosh një program aq të avancuar sa që ti përshtatet edhe një personi që është goxha fit dhe përpara, edhe një personi që sa ka filluar dhe një personi që është diku midis. Uh, kjo gjë nga eksperjenca ime është thuajse e pamundur në çfarë mbi 15 veta. Ktu e bën Shqipëria kanë parë e bën shumë mirë thotë ai, po po të pyesësh klientët domethën, në momentin që ata vinë te palestra jon, thonë që ajo që kemi bërë atje nuk është optimale. Edhe faktikisht nuk është. Flasin me një anë të tregojnë Po, ëh, edhe Vetë instruktorët kur vinë dhe stërviten e kuptojnë që duhet një farë edhe është më mirë për ta që të kenë më shumë fokus të klientit. Ne në Elite Sporting Club të e kemi marë shumë serëzisht dhe kemi kërë dhe një website për këtë punë që në momenti që... Ka website i përdoret, përdoret nga njërzit? Në fillim, në, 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 filim, të torë të 2017 kërë hapëm, Uh, si të tu është rezervimet kërësh nga recepcioni në momenti që mbaron të klasa sepse njerëzit nuk e njërzit kishin. Njerëzit e thonin shiko se unë nuk di ose më ose... duket e ngatruar ose. Po, nuk dim thjesht nuk donin. Nuk donin. do ma bësh ti për do vit martën. Po, Problemi është se deri të martën mund të ndryshonte mendje. Mund, mm, shi... mund të ndryshonte për... mendje, do të merrte telefon prapë. edhe do të thoshte ty që kështu. Pastaj problemi tjetër është që vet mund ta bëjnë edhe cancel uh... vet në website-in tonë. Ka një deadline bie llafi bie llafi sot çfarë sot? Sot është e prandë. Unë e bëj të hënë rezervimin, okay? Për hitin. Mm. Ë uh, tani vjen e diela në darkë, unë duhet ta bëj kënsa dhe duhet ta bëj të mërkurën. Po. Bëhet? Pa tjetër. Funksionon ka një deadline do më thonë në bjela deri 4 orë për para, ndryshë ti se bot do, pa. edhe ty të themi uh, se të normalisht ikën. Tani ne, kjo shumë sa... Apo nuk e keni përca këtë? Kjo, kjo, kjo shumë E keni sak... lënë të bëj cancel edhe në orën 8 mjëzit, në orën 9 në fillon klasa tonë. Kjo është një vrejtje drejt që një person që ka jetuar jashtë e, e kuptonë si funksionon palestra e, e bën me shumë të drejtë. Uh, kurse për një klient në Shqipëri, kjo është diçka e çuditshme, sa i ah, thotë okay, që unë do të vij kur do okay, e dhe, e kupto, uh, ito, uh, dhe të edhe. do të thonë ai mund ta bëj cancel Në në Danimark uh, funksionon që nëse ti bën një uh, personal A training Reservim, session okay. për personal training po. do deri 24 orë përpara mund të kancelosh. Po. Që do të thotë në rastin tënd, nëse unë dua të vit premte në zonën e orës 10 të mëngjesit, ti mund të kancelosh deri te 10 të mëngjesit. Në momentin që ti ke rezervuar me Henrin të premten dhe merr mua 2 orë përpara, Henry thotë që sorry, po un do paguam, po sepse un kam rezervuar, kam bërë programin, kam bërë gjëra dhe një person që është normal dhe e kupton thotë ok Henry, ti ke kontën tënde, ko ajo. Po jo, tjetër vengajsh, vlerësohet. lekët. Uh, në Shqipëri nuk ndodh shumë. Në Shqipëri, shum. shum. Shqipëri ai të thotë që un kam pagu lekët edhe uh, do vi kur do vi kur do. Un. personat që mendojnë në këtë lojë mënyre që është totalisht e papar në 2019, nuk vinë të palestrajnë ë uh, ose vini më drejt. Pak shumë i keni distancuar e kanë po, kuptuar që, që se smeren... nuk e kupton vlerën e orës tënde, nuk e kupton vlerën e ça ti shpenzon për te një orës të një orë që ti e stërvit atë për të bërë programin për të një orë si klient, për ta trajnuar për certifikime që ti ke bërë, për orë që ti ke shpenzuar duke u trajnuar për kompaninë që ti po ndërton, nuk thon nuk i vlen fare. Ai do thjesht atë orën për lekët që ka dhënë. E qartë. Ë ne jemi munduar që këta persona, do më thënë të shpjegojmë se si funksionon, por bunë të rrimë dhe një farë pike, sepse normalisht ne nuk do kulturën gjithë botë. Po tjede. Uh, por, ata personat cilët të realisht e vjersojnë, uh, vinë edhe e kuptojnë vlerën e rezervimit, vlerën e situash privatsis të 1.5 m2 që të mos përplasim. Uh -huh. Edhe i kanë përqafuar këto gjëra përqafuar i përqafuar dhe i vjersojnë dhe në falenderojnë për faktin që kemi shkuar dhe aty se që i vjersojnë. Ne limitin e kemi vendosur dhe është 2 orë, që do të thotë në momentin që ti rezervon për një klasë Dere dy orë për para, ti mund të për kancelosh. Për në qëfë se jo, atëherë... Atëherë ty të... të Nuk lejon më sistemi. Të ikën klasa? Nuk lejon okay. më sistemi. Normalisht që... Normalisht që po erdhi të dy orë përpara personi, normalisht në momentin që po, ose e ka kanceluar ose jo se i thon dy orë. Ka raste për shembull që nuk e di ndodh një urgjencë për një person një herë në radhë. Normalisht që ne do në Danimar normalisht që nuk ndodh se ai ai thot më fal nuk kam çfarë do të bëj që ku diun tu smos mia. Kurse këtu ne jemi pak më mirë kuptues. Ëm po ka qenë vërtet është gjithna pyesin për rezervimin, po tani njerëzit aty e shoh që e kanë kuptuar që është njësoj si kur shkon në një restorant shumë të mirë që do të hash, që është shumë i preferuar, qartë. Ti do rezervosh apo jo? Pa do vendin tënd, do eksperiencën tënde. Do henry experience. ë uh, kursen në një palestre si Elite sporting clubi kur ne marrim instruktorët më të mirë dhe i sillim dhe i trajnojmë dhe japim rezultat njerëzve që bënda muajt, mendoj që minimalisht të respektit që mund tregosh është që të rezervosh kohën personit. Edhe këtë e ka kulturë. ë uh, kështu që jemi munduar të fusim këto gjëra të reja shumë ngadal. Do të thonë tani po fillon të përdoret vetëm nga njerëzit pjesë menaxhimit për, për, për E, për klasat nga, kur do të, të vin a, apo mbas disa muaj shu bëhet detyrueshme rezervimi sepse nuk gjejmë më vend Kështu që nëse nuk rezervoj të okay. klasa plot do i thonim që nuk kam As recepcion nuk i bëj shumë vonë jo, se recepcioni se i jan... thoshte që, që recepcioni thoshte që nuk ka vend, po nëse lirohet do të të them. Ose po, kontrolloj vet. Tani është bër po, ose kontrolloj vet. Tani e kemi bër, se çu po, kemi bë, bër disa kët, upgrades. përveç përveç për ta hapur në web, në laptop ose në iPad, Nuk e di në app e keni kaluar dot? Ë në app nuk e kemi kaluar akoma, por është një projekt që sepse mund të jetë shumë e kollaj për njerëzin pasi me celular se Unë përshumë kam edhe YouTube, edhe YouTube vërrej që edhe videot e mija kur shifën, shifën shumë mobile nga mobile technology, nuk uh, shifën edhe nga kompjuteri, po vëndin e pare mba në mobile app edhe normalisht do kishte një, një rezultat më të dukshëm. E kuptoj, uh, aplikacioni është uh, një projekt që është uh, thua nisur. është nisur dhe okay. është projektuar gjithë. është me nduar të jeti e thjeshtë, do më thënë uh, simple to use. Ne, në, që ku kemi kryuar website-in, kemi kryuar një kompani danezën, dhe një edhe gjithë ideja ka qenë simple to use. Çdo gjë okay. me okay. tre klikime e gjitha. ë uh, munduam um, të arrinim në atë në atë kohë, po edhe ne ishim si të thua se projekti i parë uh, si për marrës që si morëm edhe nuk ishim shumë të përpikur në atë punë, po me kalimin e kohës, edhe që kur ti ke filluar shkollën, uh, kemi vendosur uh, features të reja, ne për shembull kemi vendosur wish listing që në momentin që një klasë është plot, uh, i del një tabel klientit dhe klikon dhe në momentin që lirohet një vend dhe lajmëron. Pra nuk e bën oh, ah, më okay, recepcionin këtë gjë. Uh, kemi vendosur dhe rezervimet aktive që problemi ishte që në momentin që një person bënte pagesën e dinte këtë që klasa do jem mplot dhe e bënte të, të gjithë rsancat që kishte bler i, i bënte rezervim gjithë muajit. Mm -hmm. Dhe kancelonte kur të donte. Qartë. Problemi ishte që me këtë mënyrë i bie që e zëm nëse ke 10 veta që e bën këtë gjë të bllokojnë gjithë, gjithë klasat dhe vendosëm rezervimet aktive që një person mund të ketë deri në kaq rezervime aktive në një kohë, jo mm -hmm. Kemi shtuar disa gjëra që si të thua shmë rritin e eksperiencës si kuptonë edhe gjërat. Pa tjë um, po aplikacion është vendosur në, është në fazën si të thua e kodimit, po e kemi venduar si një projekt pak më të vonët, sepse kemi plane më të mdhaja për Elite Sporting Club-in, Uh, ne hapëm palesën e dytë tani në Don Bosco dhe uh, jemi në një projekt tjetër për të hapur një palestër uh, të tretë në prap Tirana tetor të, të, të 2020 s në Tiranë prapë po dohet ë uh, dohet pak në dalje të qytetit po dohet si thuaç një palesë që është rezervuar për të gjithë kompanitë arore që vinë në Rinës për hotele të afër uh, edhe për të gjithë klientët tan që në qoftë se duan të vinë nga aeroporti ose duon stërvitin, të kthehen dhe duan të kenë një farë vend ku të stërviten. Ose duan të stërviten pak larg Tiranës. Po, mund të shkojnë drejt një palese goxha e bukur. Jo, kemi bërë planin edhe për atë. E besojmë nga viti tjetër. ë uh, Plani afat gjatë për Eli Sporting Club është që të bëtë kompanija e parë e fitnessit shqiptare që ndërkomtarizohet. Duam që të të qënë Ndeshët një qëka po. Edhe e pa imaginushme në një kohë Ka ishë re, pak është rekord për ju jo. E, vërtet është Po, kjo faktikish u ideua për Kopenhagen Edhe përfundoj në Tiran Për shkak të dëshirës ton Për të bërë një të mirë për, për vëndin ton e, Ajo që pyës ja unë vetën ti me vërshdimisht Ishte që në gjdo vënd që unë uthtoja Se unë vlajmë u thëmë shumë, ë uh, kemi shumë dëshirë të shohim botën. Edhe e, edhe sportin. i rini shumë nga mbrapa këtyre ekzibicioneve që mund të bëhen mbi llafin në pjesën e fitnessit. Po në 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 tim ne jemi kështu dhe uh, CrossFit enthusiast, po jemi edhe kështu uh, bëjm turizëm fitness e quajmë neve. Kudo që shkojmë duhet gjenë të gjejmë palestra të rritemi. Edhe Shumë mirë, nuk e di, edhe shikoni atë palestrën si po, funksionon edhe vetë për eksperiencën tuaj. Se për, edhe trupi kur stërvitet në vende të ndryshme, po ta vësh re sikur merr një lloj efekti ndryshë. E vërtet. Gjithmonë e ndiem fakta ka... të soreness of the muscles kur stërvites diku tjetër, e vërtet. Ne përdorëm këto udhime për të marr frymzim për palesën që ndërtuam vet. Ëh uh, un bëra përpara se të hapi palesën bër një raport, shpenzova gjithë verën e 2015 për të bërë një raport për të gjithë palestrat që ekzistonin në Tiranë, nga hyrja deri në dalje. Ishin rreth 92 në, në atkoh, tani janë bër mbi 130 se ka filluar boom i palestrave. A drejt. Ëh uh, dhe un mund të exactsi, uh, të thoja me eksaktësi çmimin e të gjithë palestrave, numrin e punësuarve, numrin e klientëve në afërsi. Mm -hmm uh, lojët e pajiseve e të gjithë gjërëve dhe duke marrë parasysh çfarë ekzistonte në Shqipëri dhe çfarë ne pam jashtë me të gjitha udhëtimet tona që kishim mm -hmm. vite që i bënim, ne formuam Elite Sporting Club. Është një është një koncept që ne mendojmë që do i merret vesh vlera në vitet në vazhdim, se është akoma njerëzit janë akoma duke u uh, për fitnessin rreth parë, pastaj edhe për mënyrën se si kryhet fitnesi. Edhe kultura fizike po po shtohet informacioni këtu tira në Tiranë. Problemi është që të rinjt, uh, si dhe po ikin, dhe të rinë ti këtu janë ata që praktikojnë më shumë sportin. Uh, dhe duke qënë se ata po ikin, ngellet një, uh, një pjesë e vogële e klienti që ti mund targetosh. Uh, dhe këta klient janë zakonisht nga 25 dhe në 35 vjeq, uh, të cilët uh, përshka këtë uh, jetese që kanë bërë në Shqipëri kanë pak vështirë që të, uh, të jenë pak mëndi hapur ndaj gjërave të reja që vinë nga jashtë, po kjo është një sfidë që ne e morëm sipër dhe deri diku ja arritëm, kështu që bon. th thjesht më vjen keq edhe një herë për këtë pjesën e trimve që ikin edhe kur i takon jashtë, nuk e di se ke pas të eksperiencë me shqiptarët, po ndihen shumë keq me vendin e tyre dhe duket sikur realisht do të them po zhdukemi si komb. Emigracioni i ndan njerëzit. Edhe kjo gjë e re që njerëzit janë duke shkuar në Gjermani është një formë e re imigracioni, e njëtë e gjithë si që ka i që me babalaret ta në thonjë zot, themi, në vitet 90-85, kur janë lërguar për Greqi, edhe filimet një tali, edhe në Amerikë. Shumë e drejtë, edhe shumë kanë bërë që kanë emigruar, se në Shqipërin atë nuk rje, 85-90 e dim shumë mirë, dherë në theshtatë, në gjithë dhe lufte, shumë mirë. Po, pa të lufte, problemet të theo politike. Dhe, uh, si të thuash, uh, arsye pëse njerës dhe ikën atë Uh, dhe si thosh duke qenë se ky ka qenë motivacioni, ata e ruanin mallin për Shqipërinë, vazhduan të mësonin fëmijët vetë gjuhën shqipe të gjitha. Të rinj që po ikin sot kanë një motivacion komplet tjetër. Dhe uh, motivacioni është do iki në Gjermani me boj lek, do iki se Shqipëria pati 20 vjet dhe nuk bëri dot asgjë. Si Gje, jemi akoma në tranzicion, këtu s'ka siguri për jetën, këtu s'bëhet lek, këtu ka ngel drogaxhin, gjithë gjëra që janë mësë të kuptushme, dhe në qofë se krason uh, që kanë emigruar në 85-ën dhe ata që kanë emigruar si të tush uh, 2015-ën, mëllëfi i tyre, i këtyre të fundve, është gjigant, është, është i papërmbajqëm, dhe është në far atë farë pike sa që o në atë njërës nuk mund të imaginojme në Tiran, asa ta vetën e vetë edhe thjesht do të them më, më vjen shumë çudi që, që nuk ka asnjë politikë sociale sot që po ndërtohet nga qeveria. Ky do të jetë një problem gjigant, për shembull për për Danimarkën, qeveria nxjerr reklama që të nxjisë prindë të bëjnë fëmijë për të rritur popullsinë. Për Ndërkohë që në Shqipëri po ikin me qindra mijëra njerëz dhe nuk ka akoma asnjë person Asgjë kundi që dalë të flasë, pse Henry po ikën, pse Ardindi po ikën, pse Lediani po ikën pse po ikin gjithta njerëz. Edhe thjesht më duket sikur ë uh, uh ndonjëherë nuk ka përgjet ndër zgjidhje kjo çështje shqiptare që njerëzit thjesht ikin edhe nga ana tjetër pastaj ka edhe shqiptar që po kthehen. Po, uh, shkojnë, uh, kthehen. Ë, uh, pak pak kanë nga ato si unë dhe vllai që kthehen me dëshirën e vet edhe vinë me ide të reja. Uh, po shumica e tyre uh, vijnë edhe domethënë janë goxha trishtuar po, sepse ka gjë i pozitiv uh, ka për ka për ndryshuar. Jo ne do bëjmë gjën ton, kupton është. Ka për ndryshuar se jemi ne jemi vend i bukur mes dëtar, nuk uh, nuk do na lënë mrapa. Po, e vërtet. Uh, e... Gjithmonë na kanë dashur, na kanë përdorur. <laughs> <laughs> Shiko, përdorimi që na kanë bërë ne të tjerët na ka çuar këtu ku jemi sot, ose edhe është e vështirë të besohet që ne si popull me dorën tonë mund ta kishim çuar në erë vendin këtu ku ku jemi. Po kanë ndodhur shumë gjëra në historinë tonë që kanë na kanë bërë neve të paaft për të gjetur lidra të mirë dhe shqiptarët janë ndër të vetmit popull që ka një tendencë për gjetur personin më keq, më të paaft për të për të udhëhequr. ëh edhe mendoj që këta personat pa aftë për të thequr janë ata personat që cilët janë më të interesuar që shqiptarët të ikin sa më shumë, sepse shqiptarët kanë këtë lloj metodologjie si e kam kuptuar unë që ndrojnë fe atje ku kanë interes. Po. Po më shkoj, kjo është një gjë e mirë për për mbijetesë, a? Po. E, e, sepse ti mund vdesësh në vendin tënd thush un jam këtu nuk luaj e ke rësysh edhe të shfarosen kush si është shqiptari atje ku ka interes Po, edhe kjo më bën çudi për shkakun që një shqiptar që jeton në jashtë është më vërtet për t'u admiruar, dallon nga tjerët, me nga eksperience jime. Si të thur, ka gjithmonë, si të thush outliers, njerëz që dalin nga përshkrimi i përgjithshëm, po shumica e shqiptarëve jashtë shtetit, po e them me shumë përgjithësi, janë njerëz që realisht punojnë, janë shumë të motivuar, dedikuar, familiar, mendojnë, flasin shqip ëh uh, janë shumë etik. Dua të sjell një shprehje, nuk e di a e ka Fanoli a Faikonica, nuk e di njëri nga këta dy që thotë që një shqiptar është i barabart me 100 anglez, kurse 100 shqiptar nuk janë barabart me një anglez, e, sepse kur shqiptarët janë bashkë, zjejnë me njëri tjetrin, nuk bjen dhe akord, kanë intriga me styre, kurse kur, ku, kur kur janë vetëm, në... është ndrysha, është me i qetë. Unë un kam pasur rast, kam parë dhe një biznesmen shqiptarëti që kështë e filluar Vogel, me rësën të vogël, tani kështë e hapër tëre për tyre, dhe është lidhur me ambasadën shqiptare për të promovuar vlerat shqiptare, jepte catering për këto evente që bëheshin. Edhe një... të huajt vdesin për këto vlerat shqiptare ose vlerat historike të vjetra të, Blande... të luftrave bënte uh, bamirësi 3-4 herë në në vit për njerëzit në nevojën tani marke dhe për njerëzit në në Shqipëri dhe në Kosovë. Sa vlerësojnë këtë gjë? Punonte vetëm shqiptar dhe kosovar dhe shqiptar nga Maqedonia, që është uh, shumë për të vlerësuar. Edhe këtë lloj histori suksesi uh, për shqiptarët në emigrim janë si të them unë unë un, nuk dua të vë përqindje se nuk i di, uh, po e di. ë po shumica e njerëzve, shumica e shqiptarëve janë të tillë. E drejt. Pjesa tjetër pastaj janë normalisht si ka çdo popull ato gjërat e veta që problemi është që media ato gjëra ka më shumë qejf edhe normalisht i reklamon pak më shumë. Do të thoya për disavantazhet që mund të ketë CrossFit level 1, sa sa level janë të CrossFitit? I, Tani, ti ke marrë momentalisht njëshin Po Sa egzistojnë, jam pak në shumë si këto të karates me, me belt Po, crossfitin e kanë Crossfitin ka 4 nivele Uh, nive... A katra është i fundit? Katra është i fundit Tash i, ta në... i pari, i pari, qatë disa vantajë ka Dhe më thënë ti e i pari, po qatë disa vantajë është ke? Ndryshimi disë niveleve Të parë dhe të dytë okay. Ka dhe një, ka dhe një diferencim që më duhet bëj se është shumë e rëndësishëm uh, Crossfit i bëj një diferencim i disë uh, Pasës sër certifikatës Dhe certifikimit që okay. okay. është pak që sharake, po ata u siguruan që ne ta kuptoni mirë këtë piesë. Një person që merë lënjish dhe lëdysh, thuhet që ka marr certifikat për uh, CrossFit. Një person që është L3 ose L4 quhet i certified, CrossFit certified. Ndryshimi midis tyre është që në momentin që ti je L1 ti marr me radh, ti bën si të thush, një uh, një pamje gjenerale të metodologjisë së CrossFit, të shkencës së nutricionit CrossFit të ideve bazike të CrossFit, të definicionit të shëndetit, të definicionit të fitnessit, të definicionit të modaliteteve, definicionit të modeleve se si CrossFit dhe shikon. Duke prekur vetëm gjërat bazë pa u thelluar te secila. Është shumë shumë bazike, po që domethënë është liber një libër, një 300 faqe që duhet ta lexosh. E qartë nuk e mbajmë në tamam. Ka, ka pas. një kotë të caktuar bje lafi dy javë ose... Un, Unë un, un kam filluar të ledzoj për librin e CrossFit në fillim të majt, e bërë qërtifikimin në Korik. Kam ledzoj diku të dy muaj e ca, u fiksova ke fare, kam ledzoj dy muaj e ca për atë, Uh, dhe në atë kohë fillova për para kësha filluar së tërvitesha aty kuptova që ato gjëra që bëjnë së pas kanë pasur shkencë, mm -hmm. dhe bëheshin këshu, dhe aty fillovat të kuptoj që shikose gjërat që bënë, duhet kesh një farë edukimi dhe duhet i bërësish edhe unë akoma i rjetër. Pa tjë edhe. Uh, në momenti që bënë lët dyshin, lët dyshin, lët okay. dyshin fillon fokuso tek levizjet, tek uh, movements që e to. Okej, okay, te teknika e levizjes, do Tek teknika dhe. e levizjes që në crossfit uh, mund të jetë godja e komplikuar. Uh, ata në momenti që më baron lënjishin, Uh, ti ke një staf instruktorësh që vinë aty dhe të japin certifikimin. Ke një person L4, një L3, ne kishim një L4 edhe 3L3 kur po drejtonin atë seancën. Këta kta të japin edhe këshilla se si të avancosh. Edhe ata në vazdimisht duke kërkuar për L3 dhe L4 tjer të tjera që ti thithin që të rrisin komunitetin. Ata na thanë që duhet bëni nga L1 duhet bëni minimalisht 6 muaj që të praktikonin vizjet, të shikoni gjërat shkencërisht, të gjitha uh, un e dyfishova atë bëra një vit dhe mendoj tani mbas një viti jam gati të bëj lë dyshin. Aty testojnë për lëvizje që bën teknikën që ke, dijen që ke mbi eficiencën. Kur them për lëvizjet, dhru... kemi parasysh gjitha lëvizjet, që mund të kenë ose kryesorët. Të gjitha lëvizjet okay, duke okay. filluar nga thrusters. Lë dyshi ka më shumë lëvizje më të komplikuar, komplikuara. Domethënë fillon me muscle ups, që janë ndër më të komplikuar gjimnastikore, handstand, handstand më walking. Mund të jetë bësh lë dyshin, ti duhet të jesh i aftë për ta uh, bërë butterfly pull ups uh... Uh, Ti së pari duhet të jesh i aftë të kuptosh mekanikën e lëvizjeve, duhet të jesh i aftë të kuptosh se si ti mund të optimizosh atë që quajmë transferimin e energjisë trupit në mënyrë okay. që ti nga njëra pjesë e trupit në pjesën po, tjetër. Po, për shembull, nga në momentin që ti bën një deadlift, duhet të dish si transferohet energjia nga pjesa e këmbëve sipër në momentin që shkon mbi kush ku është muskuli si të transferojmë energjinë te hips, si të transferojmë energjinë te lower back, gjitha këto duhet të dish. Nëse nuk e di, ai provimi të filtron. Ëm um, dhe bën rreth 2 ditë kurs përgatitje të gjitha bën dhe testimin atje grup si tip kampit, themi jeni bash deri në 6 mësditë deri 6 mësditë deri në erdhën 8 darkë se rrinim edhe mbas neve që bëni praktik ëm um, edhe duhet trish atje 2 ditë në fund 2 ditë e bëndë dhe testin përpara testit ka të një workout që testosh Testohet koha jote. Testohet, e... po testohet koha mobilitet jote. Pastaj tona mund ta përmirësosh vetë, kjo është koha po. që ti bërë... E... Normalisht ata personat që janë letrash të 4 atje, sado i mirë ti është ata kanë gjithmonë shumë gjëra përpara te, se kanë mbi 10 vjet, vjet që i bëjnë ato gjëra. Çka e... ai ai mund ta bëjmë nga dalkon tënde, por ai ka një uri po, të themi më. Po, mund ta bëjmë nga por teknika që ata përdorin është gjithmonë si tush flawless, është teknika është gjithmonë Pa tjetër se a i ka më shumë vite që e bëndë të njëtë në lëvizje e ka masterizuar. Janë shumë të ditur për lëvizjen dhe për strategjin që të përdojsh. Tani për të kaluar BLF i flasë të të nga lëdyshë të lëtreshë. Duhet një kore të saktuar ose duhet, duhet të kesh marë pjesë në CrossFit, nuk e di tip games, jo pa. të CrossFit games të që bëhen vjetore, po nuk e di në rang komtar ose balkani, jo, në ose fakt, europian. Kjo është një uh, sitush uh, konceptimi kesh për certifikimin sepse certifikimi hmm. CrossFit nuk të ndihmon ty të bësh një atlet më mirë, të ndihmon të bësh një instruktor më mirë. Okej, okay, domosë nuk lidhet me, me nuk lidhet me pjesëmarrjen tënde, por lidhet me diturinë që ti duhet të kesh për të bërë një atlet performoj qoftë edhe 1% më mirë. Dhe gjithë provimi është të testoj ty uh, diturinë tënde rreth një ushtrimi dhe normalisht pjesa kur ti e e ushtron ushtrimin Do të thotë në çështje më ti trajneri im, un jam po, crossfitter, ti më çon në një kompeticion ballkanik. Un dali i tretë ose i dytë, ti merr pikë edhe nëse ti e lë për të shkuar lë po, kjo është uh, goxha avantazh për ty uh, sepse ti tregon apo vetë. Në momentin e vërtet, në momentin që un dua të bëjmë lë un do të marr një vendim me jetën time që kjo është diçka që un dua ta bëj full -time. full time. Kjo është gjëja e parë që një letresh tregon një le trash ë uh, nga ti ti ndërkohë mund të jesh full time momentalisht sepse njëkohësisht po, bën diçka tjetër. Është vërtetë është, por në full time në këtë kuptim që në momentin që ti je le trash ti duhet të kesh një farë orësh të caktuar që ke bërë gjatë vitit. Uh -huh. E kemi detyrim që duhet të kesh bërë kaq orë instruktimi klase, ë uh, nuk e mbaj mend. Si vërtetuan mulla? E... Se ti je këtu në Tiranë apo? Kuptoj, ja? po. Ke palestrën tënde, ti mund të më mm. lësh mua jo, te klasa jote, ndërkohë ti shkon bën punën tënde. E kuptoj. Ka një sistem që CrossFiti zgjedh që ti të sign in dhe sign out ato classes që ti bën, se në momentin që ti bësh CrossFit of Philly. Po ti filli... po ti të sign in sign out. E vërtet është, po ata kanë Nëse pastaj kjo bazohet te morali që ke ti për e... CrossFitin apo jo, ja? nëse ti je serioz o... në momentin që ti futesh L3 dhe L4 dhe ti punon në palestrë ti sjell, ai kërkon një farë, ë uh, ë uh, si thua siguria që ti realisht e ke kryer ato klasa. ë uh, dhe ka mënyrat e vet crossfiti, qoftë duke të sjellë delegacione këtu për bërë kontrollet e palestrës, pasërtin, veglet, klasat, gjithë gjërat. Kjo është gjë e mirë. Domethënë në momentin që ju ju keni hapur një themik uh, di... crossfit box, Po. Edhe nga ky moment uh, me kalimin e themi pas 6 muajve ose 3 mm. muajve vjen një themi delegacion po. i vogël prej 2 ose 3 personash, mund të bëjë një tip seminari ose kontrolli siç mm. me pjesën e pajisjeve, po. çaj u mungon, çaj right. mendon se duhet ose të shohin një klas po çoj si kryet si kryet e... edhe ndoshta t'japi në një këshill e vërtet se duke qenë se je lënjish ke nevojë për për një mbështetje mm. ose lot dysh një gjë tjetër që duhet bësh është që të jesh në momentin që bëhesh letresh duhet që ti të shkosh edhe të instruktosh të tjerët siç ka bër ai letreshit okay, e lekatra kur morr. Ah, okay, ai ja, qartë. Do të thonë aty për shkak mund të thrasin Arlind i je i gatshëm të vish pa. në në Serbi ose pa. në Greqi për shkak atje organizohet një kështu na duhen tre vetat, po të kontaktojmë ty një nga këta tre vjen. Ti po, thua po, po, në momentin që un them jo, atëherë unë është një rast e humbur për mua dhe në fund vitit sepse se nuk i pik, bëj orët. Un pik hiqet lëtresh. Okej. Okay. A funksionon ndonjë si tip licencë të themi, siç e kanë farmacistët që unë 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 e marr lëtreshin, por unë duhet të kontriboj te kompania. Kjo është ideja dhe kontriboj duke ndar dijen që unë di. Këtë gjë bën dhe ata uh, liderat kur ne bëm uh, licencimin këtë gjë do bëj edhe un kur të vendos nëse do bëjmë L3. L4 Lë pastaj uh -huh. është që ka Kte e bajem të mirë ka 300 orë që ti duhet bësh. Dhe ajo sa kishte letresh 100 e nuk e bajem anë po diçka të 180 atyot, po, ose diçka aty që duhet. Do të se gjysma e 300s mos e. Po, uh, 300 orë në vit i thonë që ti çdo nga 365 ditët uh, 365 ditë vitit ti duhet të kesh bërë domethënë e zën 2 muaj për shkak. 300 ditë. Pjesa uh, tjetër çdo ditë duhet të kesh bërë. Po të heqësh diela del thuajse çdo ditë ke bërë në një lloj instruktimi. Ai personi që ishte L4 tek trajnimi im për shembull, ai bënte të shtunë të diel. Po mirë, kjo është normal Arlin, sepse do kesh CrossFit classes uh, uh, për ditë apo jo? E kuptoj, por që, që... që ja ti për ditë ke orarin ta caktuar 10 por, me 1 me. Ata që erdhën për certifikimin tim, Asnjëri nga ata nuk ishte nga Danimarka, vinin nga gjithë vendet e botës dhe me sa më than ata u thonin çdo fundjavë diku tjetër me CrossFit-in për të bërë të tilla instruktive. Uh -huh. Të shtunin ishin diku, merrin avionin, të dielin ishin diku, normalisht i paguon të kompania. Gjithë po duhet të fizikisht, duhet të marrësh kontë, prandaj them që duhet të jetë full time, kupton? Ti të dedikosh brandit që Tani ti je CrossFit level 1, do të shkosh CrossFit level 2, ka ndryshim pagese nga 1-shi te 2-shi? ë pagesa në çuptim pagesa individuale ndaj me, apo jo për të paguar ti që të marrësh pjesë në kursin e, e dyshit jo është i njëjti uh, midis lënishit dhe lë dyshit është njëta njëjta pagesë është diku tek 1200 dollar 1200 dollar me sa me sa bën uh, koha është paga shumë e njëjta do më duhet të, të të gjithë librin përgatitem mirë për të ekziston prap një libër edhe të dyshit po, po, është një manual që mund ta downloadosh online çdo kush mund ta downloadojë Okej. Okay. Ti uh, pastaj je i përgatitur për atë dhe kur shkon tek këto dy javshë i mirë është për Po do mirë është përgatitem dhe kur shkoj tek stërvitja, ti jam gati për gjithë gjërat që mund të pyesin, për gjithë informacionin që do më thonë gjatë dy ditëve, se ideja është që ti ke një libër që është botuar zëm para një viti, dy vitesh, ja ditohet, po jo aq Ndërkohë që metodologjia që ndryshon gjëra që dalin, e, është gjithmonë i updituar si të thosh një herë në 2 muaj, një tre muaj dhe gjëra që upditohen aty, të mësohen ty gjërat e tjera ditëve që ti je duke bërë kursin. Kështu që e, ato janë një pjesë rëndësishme e provimit që ka raste që nuk kimson fare tek libri, po të bien provim se e ke dëgjuar, duhet të lë. Ëh dhe ka raste që të thon ata që, "Ok, pay attention se po. tani do flasim për diçka që është shumë e rëndësishme. A nuk do të thotë ju pyesim po më vonë? Po. Ai thotë që është rëndësishme. Po. A, një të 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 e rëndësishme, edhe kaq, edhe ti do të thotë. Po. Ëh. po këtë gjë mund ta thotë ai 100 herë brenda atyre orëve dhe do të bjerë një nga ato ty. Për shembull, një nga pyetjet që mëra mua për ha, për CrossFitin ishte që CrossFiti ka pjesën e shkencës nutricionit. Edhe shkenca e nutricionit CrossFiti është ndryse se e ka me bllloqe. Për shembull, kaç blloqe karbohidratesh do të hash, kaç blloqe fete, kaç blloqe protein. Se cili produkt ka disa blloqe të caktuara. Dhe ti do të dish përmandosh sipas CrossFitit. Dhe mua më Si mërgjë... ka CrossFiti, sa e ka, si e ka proteinën në, në përqindje, si ka këto... në dietën ditore. ë uh, proteina, uh, carbs, edhe fat. Duhet të jetë e balancuar, ë uh, duhet të jetë diku 40, 30, 30 për një person që sa ka filluar stërvitje. 30 carbs? Uh, po. 30 uh, fat. Uh, edhe, për një që ka filluar edhe pjesa tjetër ngelet uh, ngelet protein, po domethën ai CrossFit i sugjeron që në momentin që ti uh, proteinën e barazojnë në CrossFit e 1 gram protein për 1 uh, kg peshë trupore. Uh, Ose po 1.2 ka... gram, 1.8 sa e kanë? Ka një... Se so, bodybuilding e ka 2.2 gram për 1 kg peshë të trupor. Jo, bodybuilding e ka go gjatë lartë dhe... Uh, ajo jano... filon, në... 2.2 është minimale, hmm. 2.2 shkon 2.5 dhe rin uh, 3.3. Uh, uh, ajo që ne sugjerëm në crossfit është uh, në, uh, momentin që rritet, uh, në momentin që ti do që të rrisësh është performansen, uh, por nuk shton dhe të kalorit, sepse i bje që të ajo që duhet që janë fetës jo no, jo protein, siç so bën bodybuilding. Dhe arsyeja pse bën fat është sepse stërvitja e CrossFit, Uh, më shumë ti targeton uh, fec që digjen për shkak të burimit të shpejtë të energjisë dhe janë më të lehtë për ti. Ama edhe duhet mësohet organizmi me ato lloje shërbimi që të arrit të bëj atë të themi ndryshimin në atë kapërcimin Ever nga Evertet. carbs te fat. Evertet. Se është një moment ku njerëzit lodhen, uh, i harxojnë themi depozitat e sheqerit mm -hmm. uh, në trup, edhe çan do uh, lodhen edhe mund ta lejnë. Shumë veta e lejnë për gjysgarën, kanë ndot maratona. Ta. Edhe është ideja që të kapërcesh, të durosh edhe çiksat, të hysh aty që të fillojë oksidimi i yndyrna vërtet. Edhe po hyre aty, pastaj ndihesh edhe më i fortë dhe thumë vete, e po pse kaq ishte? Hajde pra vazhdon. E ke parasysh? Normal. Ë, uh, po në CrossFit e vërtet. Uh, ajo pjesa e barrierës kur hap uh, kur trupi detyrohet hap uh, ato fat storage është momenti që ndihet uh, trupi gati për të vazhduar dhe një orë tjetër dhe persona që kanë gogja eksperiencë din të arrinë pik, atë pikë, atë triggerin edhe po fillim është pak në fillim është vështirë. Por shikoj, uh, të them ti jam ti jam shumë nga vetja ime kur kam bërë half marathon të parën time, uh -huh. uh, që e kam bërë vetëm, um, do të them, si është më kon time, edhe uh, në kilometrin e 17 fillova të ndihesha kështu, doja, e di çfarë mendoja në mendje, do shkoj në shtëpi, do marr atë limon sodën, do ta kthej gjithë. E bona në të vërtetë kur erdha në shtëpi, <laughs> se doja shumë. Po mu deshën ja 1 km e gjys 2 stavajta te kilometri 8 met pik ca 9 met pastaj si duket bëra kavërcimin e depozitave nga sheqerit tek yndyrnat e ç'a ndodhi vrapova nuk e di mu shtu dhe ritmi pastaj sepse normalisht në një moment mora ritmi komplet fillova vetëm duke vrapu se kisha në mendje kët që jepi jepi se do bëj kapërcimin sepse e, e dija, dia në një njohuri e dia thjesht po prisja kur do hynte pun njimi, një mi një orë kështu 1 km etca unë u futa oh. në në depozita uh, të yndyrore dhe aty pastaj oksidimi ishte i papamp. Po kjo do të thotë që e para ti ke nivelin e, e sistemit uh, kardiovaskular të till që ta lejon deri atë pikë sa që ta toleroj trupi aq orë sa të kalosh uh, në fat storage mode. Uh, po për klientët që sapo fillojnë, uh, problemi tyre është që i lëm ushkria përpara se të lën muskujt. Uh, edhe Dakor. ata nuk arrin kur dhe në atë pikse që të access fat storage uh, pra ndaj thonë që dhe më thënë rritja e fat intake duhet bëjt në moment që ti e aqe avancuar sa që trupi e realisht fillet të kërkoj atë nevojën për të rritur uh, Shiko, ja shtetit, në Amerikë, shumë jo vetë në Amerikë, po edhe këtu në Romë ku jam unë është një pedagog që a i specifikisht ja është duke dhe në këtë kursin uh, dieta ketogjenike, po. diet. Mm -hmm. Dhe është ideja që njerëzit nuk duhet marrin sheqer na fare. Like, ja, jo është like Fare, extreme. fare, fare, është ekstreme. Edhe sepse i mbjella për të gjithë njerëzit nuk mund të jetë se ka njerëz që mund të japi probleme bro. në mëlçi, s'është gjë e mirë. Edhe kjo du, duhet duhet ta dinë gjithë që dieta ketogjenike duhet aplikohet vetëm në njerëzit që janë të shëndetshëm, po të shëndetshëm kështu 100%. vërtet. Sepse është e rrezikshme. Edhe është e vërtetë që ka rezultate, po në moment ka shkencë nga mbrapa që në momentin që ti merresh vetëm me fetin tek, kalon ato dy javë të merresh me brutale në sistemin tat, që mund dihesh edhe kështu si përgjumur, si i lodhur, si i marrur, po pastaj me këtë oksidimin, pak të paktën ashtu si thon, ata që e kanë provuar dhe ata që e riprodhojnë tek te njerëzit tani, thonë që është e papamë. Kurse un vet nuk e kam provuar, nuk më intereson shumë. Un kam provu shpesh intermittent fasting dhe e bëj mm -hmm. e bëj një herë vite bëj kështu se zbojër, ose mm. -hmm. një herë në 4-5 muaj. Më pëlqen, më më bën ndjem i fortë. Mm. -hmm. Edhe un zakonisht bëj atë 8 met me me, me po. E un e kam provuar dhe unë në mil fasting, kam provuar. Ti ke rezultat apo jo? Të themi të vërtet, nuk e di. Ti shumë rezultat. Okej, okay, mua uh... Ma rezultatin, i na 10 ditë un kam rezultat me i. Bie në kile kështu direkte. Vetëm se case, unë e kam pakëse, un po bëra intervistë, <laughs> po bie fytyra. Ka njerëz që si nuk i bie fytyra, Ëh, e kuptoj, e kuptoj. Ëh, po, besoj se kur kur fillova të lexoja për këtë shkencën nutricionale të kosi që sugjerojnë të rritjen e fetin e fetit, ajo më shkon mendja që, ok, këta ta që kanë pro ketogenic diet. Ëh, po ideja është kjo që nëse problemi me ketogenic diet, nëse ti je një athlete, është që ti po sakrifikon carbohydrates dhe carbohydrates që është baza e një atletit janë baza e një atletit mirë që do të thotë që ti uh, literally po do të thon po sakrifikon performance për çfarë për për të dukur më mirë jo, për jo per... ketogenic diet nuk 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 e flasim për atlet po jo kam kam dëgjuar që po fillon praktikohet kjo edhe uh, vegan vegan uh, vegan diet, vërtet, per... është vërtet është përdorur gjithë gjë që ka pasur në UFC ke parasysh që mm. sport është një Uh, fighter i quhet Nate Diaz, është i uh -huh. fortë. Edhe ky që në moshën 18 vjeçare, mundi Conor McGregor dhe mund të mbrapsh. Edhe mund të mbrapsh. Ky që në moshën 18 vjeçare, momentalisht është diçka te 31 vjeç që në moshën 18 ka vendosur se ishte vegan, vegan. Mm. edhe është vegan. Mm. Edhe ti e ke parë si qen, është shumë i fort, mm. tipi i fortë, po gjithë jetën është me stërvitë kur ka qenë vogël, ka bërë fantastik. Karate, ka bërë mundje, boks, gjithë ai ka marrë rradh. Tani kanë filluar Edhe më qenë Allahu fitë kjo pjesë në Ideas u kap me Khabibin. Kabibi në jef është po, i mundë si që në mundi konë me kërëgën 2018 po. U kapën bashkë edhe ne i dia është si tip është ngacmus është mm -hmm. uh, edhe nga të i gjyti nga mrapa ke koka këshu ishte ullë, ishte tupaj pajneshe kë kabibi, kë i gjyti nga mrapa edhe unë ngritë kabibi edhe ja bëri ne i dia së hëmë e jabonit. Kishtë të thënë babaj vetë, se babaj në ka i gjendë këj kabibi, kishtë të thënë që ti nuk e drejtë vishë të kabibi të kërkosh neshe, pa pasur, se ne i nuk është tip që e do trofeun, nuk i ri nga mm. Do të kush është më i fortë thot. Ti hajde ne jemi bashkë. Këtë tip kam ai ai që është më i fortë më shumë lek këthe. Edhe edhe tani shi, po shit çaj qeni është, ka vendos tani do bëj UFC 241, do neshet me njëonin, nuk po më edhe emrin që do neshet. Do do rafi kët thot se pas këtij mund neshet me Khabibin. Vetëm për kët po e bëj që të neshet me Khabib. Çfarë tipi që është? Khabib që kur mundi McGregor në atë mënyrë që mundi është bërë shënjestër lekësh për shumë prej uh, atyre letrave të UFC-s, po Si do duket Khabib? a i mund tjetë ndër ndër lejtarët më të mirë që ka pas UFC-a në histori për mendimin tim. Mendon? A i është mund, um, apo jo, a i është mund, sa ka shumë wrestler, medalje? Por, a i që pashtë të kë ndeshe e fundit që bërë me McGregor, ishte që ishte përmisuar shumë edhe në striking, edhe por në, në stand-up game. Uh, do më thënë, unë nuk e din që ose me Greg ishte plakur, ose në Margomedov ishte përmirësuar shumë, po uh, e hodin tok një pik me Greg në me grusht, me upper hand, që që... Si me do, më të predispozuarit janë ata që janë në boksira, apo mund... Wrestlers, në... wrestlers, janë më të... Pre... Pre... Shikoj, kjo, kjo është e skena, mm. momenti që kjo është kabibi, është kjo me kapele këtu, këta janë gjithë bodyguard e kabibit, se është i mm. mbrojtur, kurse kjo që kënë këto të për të është në idiazë, Un me që Rallafi u vdes për një dia, s'pëlqen shumë si tip. Edhe mua. Jo, e di për çfarë pëlqen më shumë se vazhdon me jetën e thjeshtë. Po ta vësh ka ka hap një palestrë e vetë, ka, nuk e di, më duket e ka quajt Nik Diaz palestrën, se është vaji që është më i madh. Të dy janë marrë me MMA, edhe të dy janë qenë fort, edhe edhe kalon kohë palestrat, del me shokët, mm. shkojnë për e, para dy ditësh në Instagram kishte hedhur një foto aty në ja ku është Kabibi, ja ku është Nik Diaz, hmm. kishte hedhur foto që kishte marrë pjesë në gar triatlonin bashkë me shokun e vet që që nuk e njeh njerëj fare, e dalin aty e hedh në Instagram, domethënë shumë njerëj i thjesht, as për lek, për asgjë gjë. Ky është vegan pse apo ky? Po, ky është vegan. Kam parë edhe ka, ishte edhe, edhe një Edhe më duket se arsyeja që ky është bërë vegan është se ky i do kafshët. Edhe edhe unë i do kafshët, okay. po po e Vi... ke parasysh neve kemi një kulturë në shqiptare, do më të them, un kudo që të shkoj me njerëz të ndryshëm, ky është Dustin Piorer, është amerikan, shumë çundi mrekullueshëm, po thonë që ky do ta hajë gjallë Kabib. Është Kabib ka, kundra dash. Ka ndeshën një radhës më atë apo jo? E kanë shtator. Është edhe ajo pay-per-view është ndeshje, po më duket hmm. përpara kësaj do ta bëj ky Diaz që fituesi këtyre dyve do ndeshet me Diaz pastaj. Okej. Okay. Er, Ornë... ej, do jetë ndeshje gjagatare, sepse Diaz po u fut në kafaz, ti e di, ka vetëm gjak. E njëta gjë dhe me atë Tony Ferguson, nuk e di qofse e ke ndjekur? Për po Tony Ferguson me kë ndeshën në fundit, se më duket humbi apo jo? Jo, jo, fitoi më pas i humbi. Me kë ndeshën Jakubo. në fundit? Jakubo. Po e, pra, nuk, të dy që ishin gjak. Nuk e di me kë ndesh në e fundit. Me kë ndeshën e fundit? Ja një sekond, që ja se e kaloj këtu. Unë unë jam i çfarë për UFC, ndjek në... me Donald Cheron. Oh, okay. Është edhe... Uh, ka qen pay per view edhe kjo edhe ishte ndeshje e bukur ë po. edhe Janali po pra e ishte ky po ja është ky tipi ky Bjondi Donald pra ja ky cowboy po po cowboy uh, edhe janë dalje i doktori sepse një të qafë dheshja diqka se që e ndohë shifte mo të synim duke e është, është qikë problema e pjesë në UFC e ke para të uh, bare knuckle fighting kanë fillu i kompani të re bare knuckle fighting mm -hmm. Uh, edhe është Nuk është deg MMA? Jo, no, është ë uh, është apo mund të jetë no, uh, no deg. Është thjesht striking, është thjesht stand up, thjesht gushta, nuk lejo të si gjë tjetër. Bare knuckle fighting. Na, Mos është kjo bare knuckle FC? BK something. Ah, okay, yeah. Uh, duket sikur është ring boxe. Po, është thjesht ring edhe ështesh, ato. Është thjesht, është thjesht box, është thjesht grusht ber. Është ber, nuk është ka... me me thuaj me me bandage, me e, kanë me filluar e lejuan bandage tani se u thye dora shumë prej shumë prej atyre që lufton, u thye dora në mes ndeshjes edhe po dështon të kompanie se nuk mbaron të sin ndeshjes. So po shua, po ka kuqë është hapur kjo ber, kjo është fighting ështesh më e reja dhe ka filluar të të një e tani sepse ka shumë gjak edhe njerëzit e pëlqejnë atë gjakun. Njerëzit duan gjak. Po, edhe ka knockouts të frikshëm fare se ajo glove, për shembull uh, ajo që sol ufc a në krahasim me boksin atko ishte që kishte një glove shumë të lehtë. Që ishte uh -huh. një 3-a glove në momentin që ke një glove më të lehtë, grushtët shkojnë më shpejt, lojtarët lodhen pak. Për edhe pandekazjatur. Edhe në ti pak a shumë bernakull, biles ajo të vret. Ës pak a shumë bernakull, po nuk është tamam bernakull, edhe ndryshimi midis asaj është shumë i madh sepse në momentin që ti ke, nuk e di, ke ngërë grusht me kështu me UFC, uh, UFC glove, me UFC gloves jo, box po. Uh, box uh, ndjen, po do të thotë si të thuash momenti që ke impact me grushtin uh, ideja e, e boxit është që e distribuohet duke qenë se madhësia e dorezës është pak më e, e madhe eksakt edhe nuk në qoftë se uh, si të thuash lëkura jote nuk është shumë uh, sensitive nuk ke shumë probleme me gjakun me hematomat e këto pastaj varet se sa i është grushti po pra po A e që bëri uh, UFC është i tha, oke, okay, ne do rrisim performancën e uh, luftetarve tanë, do sildim më shumë gjak, do ulim sa auncës si është ta e glovë. E ti që tha kjo Dana White, mm. Uh, tha Dana, unë kërkoj vrasës ta, e, uh, tha një në unë du vrasës ta, unë du njërës që du në të vrasin, tha. Bë, me këte ideja e ka, ka quar, ka më shtimi që në zëmë 4 auncës e ja. Kjo vrasës që e kërkon dhe i, e ka këtu fiksik të i filmi mm. Teken, e ka vrasës që ai kërkon vetëm vrasës si të ndeshë me një anë tjetër. Është vërtet. Uh, ka UFC e ka 4 ounces, ajo boxing gloves. Jo ka 5. 5 ounces, 5 ounces, okay. Ëh, uh, kurse kurse Sa është ajo tjetra? Uh, bare knuckle fighting championship. Bare knuckle fighting nuk ka fare, nuk ka fare gloves. A, mund të jo jo, për roundet. Ah, për roundet, uh, ka që është 3 rounde nga 3. 3 nga 3 nga 3 I think. Se është e sigurt që Maro edhe ndoshta në raundin e parë shumë pak ndesh që zgjasin, si po ti shoh. Duhet të qenë se s'ka mundi apo jo, në momentin jo, jo, që ti afrohesh afër atë si ata të boksit që lidhen, do të ndaj arbitri. Edhe po, edhe aksidentalisht me sa kam parë edhe edhe clinch nuk lejohet, është thjesht gushta. Nuk ka as clinch. E edhe clinch ai okay. kështu jo, që Jo, po më mirë, sepse edhe mu boksi prandaj më pëlqen Arlin, se pa. boksi është i drejt, ball për ball, po afrove do të ndaj arbitri, do lëgjosh prap drejt, nuk ke nga të shkosh. Edhe drejt vret. Um, kështu që boksi në këtë kuptim është më fair, po, po Dana her... White doli me idenë që UFC-ja, pavarësisht gjithë tyre që sapo folim neve, që ka që, ufc a ka një është uh, bërë mega brand si puna CrossFit në sensin uh, e ka fituar shumë pay-per-view edhe sepse bën shumë reklam pa pamë. Pa. Po pse nuk dinte boksi ta bote apo nuk e boni sepse është me radh çdo gjë. Po i jepi çik avantazh UFC-s, pastaj boksi nëse pastaj mund të hyj prapë në lojë. Po vjen keq për boksin se un kam pas bërë dhe vet një kohë dhe unë, është gojja sport. Po pra është sport shumë fantastik edhe ë nuk është ai që kam përshtypë njerëzit me kalimin e kohës thjesht pëlqejnë një sport që është më më gjakosur dhe më ruthless. I më i pashpirt, Sa boksi është bërë më shumë tani që ok ke 12 raunde në championship rounds, edhe thjesht ata janë 3 minutë, luftojnë edhe ka një farë është bërë më shumë sport shkencor, kurse UFC është thjesht grusht kupton, veri bjerë aty edhe kush fiton, është çik më është pak më ruthless po, UFC. Po, po, po të vësh një që ka background bo, boksieri që merr pjesë në UFC, fillon me grushta, është shumë i rrezikshëm, e vërtet. Edhe mund si është i rrezikshëm. Po unë gjithmonë kam qenë i ideale sa Brazilian Jiu-Jitsu me boxing, po të kesh ato të dyja, po ti kesh të fokusohesh tek këto të dyja, po mm. je je si perfekt. Se një boksier ditë mbrohet shumë mirë. shiko, kur kam qenë në boks, vajta bëra një sepse erdhi një gjas me një trajner grek në Tiranë, hapi këtë palestrën dhe hapi për kickboxing. Edhe në këtë moment thashë, "Mar, një herë pjesë këtu duhet të shofi thjesht ndryshimin." edhe vura që kickboxer të mbrojnë shumë keq më por kickboxer i ri këtu mm. si u bë muaj taj ose ashtu qëndron. Mm. Edhe ishte shumë i hapur për mua. Edhe unë në box isha shumë i mbyllur, unë isha këtu, ai ai më gjunte, ai kur më me komu, mm. ai ndonjëherë i vritej edhe koma këtu te bryli se unë i shkoja këtu, mm. edhe pastaj i afrohesha dhe i bëja mm. për shkak një uppercut. Ke mm. Sush? dhe ngacmoja shumë. Edhe momentin që boksieri po tu afrua afër ti e i marrum. Mm. Okay. E, për këtë për këtë arsye që do pjesa e wrestling është ndër si tur më të mira që mund të kesh sepse një wrestler thjesht e eliminon komplet rrezikun e gush duke çtrim tok edhe kaq domos po pa edhe duhet ta kapësh se shikoj di çka ushtrimesh boshin në box nuk e di un sa vite ke boti box mm. po në mm. box shumë ca ushtrime të tilla imitoshim edhe pak mundje, në më thënë, mm -hmm. ishte ideja, ne i qëndrojmë këtu edhe duhet prekim komën e njënit tjetëri, se është ideja si kur të kapin nga mm -hmm. këmba, kuptonë vetëm për të rritur shkatsin edhe të komëve, se mm i -hmm. kanë edhe të shpita komët, pra ne edhe kur bëjnë litarin, ka një koordinim pa edhe është ideja që jemi këtu të dy, ne nuk i gjumë njëri tjetë fitur, por duhet që me, me dorë, mm -hmm. Pa doreza, me dor duhet prekim gjurin e njëri tjetrit. Edhe ai, mm -hmm. edhe kjo të shkatson, to... kjo të shkatson që ti të largosh komën dhe, dhe të bësh atë lëvizjen e komës pa Kupte. Në kuptoj. Kjo pjesë normalisht ndihmon, sidomos ka shumë ka shumë boksër që si tani po fillojnë të merren edhe me pjesën e kësaj clinching e kështu po nga ana tjetër Federata e Boksit po shohësh edhe në ndeshën që bëri Joshua me atë me Andy Ruiz. Ëh uh, nuk u lejoa thuj se fare clinch. Joshua. Ka fansa me përbot, po unë nuk e kam parë në njërë Joshua në shumë... Problemi është jo që... E tipë se nuk e kam parë të vendosur, kur undesh me, thue, me Vladimir Klitschko, hmm. Kur uh, kur erzoi Vladimir Klitschko, Joshua, nuk mm. e di kush erzoi po erzoj... i pari, por kur erzoi ndënë 6 e kush erzoi, kohë i hodhi të pari poshtë, I think. Ra Klitschko i pari në tokë apo ra Joshua i pari në tokë? Ëh, uh, më duket se uh, ra Joshua i pari në tokë. Uh, nuk kemi sigur, sigurt se po ku. Okej, okay, e zëm se ra i pari uh, në tokë. Gabimi Klitschkos, ke të drejtë, ëh, uh, uh, ka mbështymë që ra e zëm se, shikoj, okay. duhet duhet drushimi... ta, ta kërkojmë. Ndryshimi këtyre ishte që uh, vërë që kur Klitschko e Sulmonte të Gjoshua, mm. Gjoshua si kur kishte frik nga grushte në moment, ma i kur rap të knockdown i parë, mm. momenti që ju afru, nuk është ishte një grushti fort, si ishte momenti kur i afru a i u thërëm nga grushti Gjoshua edhe ran tok, tokë. Edhe mirë që i ran të tokë, më mori dhe 10 sekundë që kurse Klitschko, kur ran tok, nuk e mori ato 10 sekundë, u të qotë direkt edhe Gjoshua i shkoj edhe pas të e rëzoj knockout, uh, Kurse, nuk e di, rëzoj nukau Joshua, e, sepse i shkoi nga mbrapa. Ë vërtet, nuk thjesht nuk u çua dot, kam përshtymin që nuk ishte thjesht knockdown që kur u ngrit Joshua që ishte themi trullosur ose friksuar pak mm. nga nga Klitschko, gabimi i Klitschko ishte nuk e luftoi, nuk i shkoi mm. direkte, por vazhdoi akoma, a thu sigur filloi box roundi 3 dhe vazhdoi akoma me të majta duke bot jabs. Mm -hmm. Pa lidhje, ndërkohë që e, mund um, të shkonte edhe ta myste siç e bote Tysoni, rentokte, çoheshin 10 sekondë të vjen është, Tyson edhe të... gjë që Klitschko ishte ishte goxhan mosh kur mbrojti atë titullin edhe. Ska gjë, ej Arlin, autove, autove nga 10 sekondë që shkon luftore. E kuptoj, e, e. e kuptoj po. Po se okay, nuk e ka pasën strategji Klitschko asnjëherë këtu në Ti e pet Deontay Wilder, çon nga toka, ti ai të vjen sulmon. Është vërtet. Ai është tip më agresiv, por Klitschko është pak më strateg dhe thjesht do të marrë konë vet. D'akord Arlin, po në ca raste duhet të ndryshe. Ai sa të ti aty e ke momentin, ai sa të shoh, ke edhe 30 sekonda loj shkoj, shko bjerë. Për mendimin tim problemi i parë Joshës është që është shumë i madh. Është shumë për mendimin tim shumë i ngadalt në krahasim me atë që duhet të jetë. Edhe kam përshtypjen në, në pikën me në në fajtin që bëri me Klitschko, thjesht ndihmoi fakti që Klitschko ishte ndër vitet e fundit edhe e bëri më shumë atë ndeshje që të mos sa linte titullin duke e dorzuar pa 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 fight. Edhe ishte goxha mirë, më thënë drejt për atë moshë që ishte në atë në atë pikë të jetës luftoi goxha mirë. Ëm um, edhe kam përshtypjen që një person si ai e di shumë mirë uh, disavantazhet që ka dhe ndoshta nuk ka qen aq mirë nga aspekti kardiovaskular, nuk ka dashur që të go all in sepse nëse si nuk e hedh poshtë Josh Randon në tretë, siç thënë. Uh, pastaj do kishte edhe nëntë raunde tjera që nuk e dinte nga dgjente fuqit po them un nuk e di. Uh, Ndërkohë që Joshua është shumë i ri dhe sa herë ka të tilla ndeshje që ndodhin, shpeshën në që vjen i riu dhe do që të marrë titullin Vjetër gjithmonë ai që është më i vjetër tenton që të jetë pak më i rezervuar se ka edhe eksperiencë, më vete dhe e di se ku mund shkoi uh, puna. Tani ç'a ndodhi në ndeshjen me Ruiz, Joshua bëri pikërisht të gjithë ti. Që hodhi Ruizin tokë dhe pastaj i shkojnë mbrapa dhe tjetri fight back dhe e hodhi poshtë Joshua dhe e hodhi prap njëri tjetër dhe fitoi ndeshjen. Joshua nga kjo eksperiencë që sapo mori tani jam shumë i sigurt që herë tjetër që do ketë një person në tokë, do bëj atë që bëri Klitschko me Joshua kur an tok që do jetë pak më i e, e rezervuar distansuar. sepse një person që është duke rënë në tok dhe ka shpirtin e kampionit nuk ka për të rënë në rën pa pa të rënë një grusht. Dhe problemi është që në ato ndeshje një person që ka shkuar deri në atë pikë sa që, bën një kam, bën një ndeshje kampionati, tregon që e ka diçka që ka ardhur aty dhe domethënë kjo strategji nga e cila vuaj Joshua është pikërisht strategji e cili Muaj, ti çam kopër shtypje, kishte dal sot mëngjes ku Andri Ruiz e pash lajmin ndoli para në Instagram, kishte thënë aty në intervistë ulur, kishte thënë që unë mendoj se do jap më të mirën, pash ku i kishte defektet mm. Anthony Joshua, Edhe mendoj ajo që do bëjën Tony Joshua tha është që do ecin në për ring për të mlodhur mua, po unë do jem gati për këtë dhe do di si të kundër veproj. Por ajo që më bëri përshtypje është që ky tha të tha dy gjëra që kanë thënë dy boksierë të tjerë, një nga këta është uh, Deontay Wilder dhe një tjetër është Tyson Fury, tha që uh, nuk nuk është boksier i mirë fillt, nuk dit boksoj, nuk është boksier boksier. Kupton? Siç është për Joshua? për Joshua. Oh. Nuk është boksier boksier. Mm. Nuk është boksier, nuk është Lennox Lewis. No, nuk kupton çfarë. Asi as afrohet. Ata njerëz nuk është Evander kë... Holyfield, mm -mm. nuk është boksier, nuk është Tyson, nuk është mm. Muhammad Ali, nuk është George Foreman, uh, nuk është Vladimir Klitschko, nuk është nuk është boksier boksier tha. Joshua është shumë i fuqishëm. Edhe Deontay edhe... Wilder, Deontay Wilder ka thënë, uh, Joshua ka bërë shumë pak neshje. Mm. Nuk është ai që ka marr emrin për të qenë në botë, se ka edhe shumë fansa, ka marr fam papame, edhe sa neshë ka më, bo ishte katë nështë. 24 edhe i humbje. Problemi i është që i pari ka bërë ndeshje të një niveli të ulët. Emrat zin, janë emrat zin, nuk janë emra zin. Nuk për... janë emra Ato nuk nuk e njeh asnjëra, janë njerëz që i ka fituar zin. në Angli për faktin që boksi në Angli ka rënë, edhe thjesht njerëzit si që shkojnë boks boxe... ka rënë sepse çdo gjë shoqërohet me marketizimin, i ka rënë marketizimi pa. i boksit. Shumë mirë ka shku te UFC. Njerëzit kanë shku drejt UFC-s tani, siç ka qenë boksa i Bjellavit deri në 19 vjeç, ka thonë un po fitoj këtu po s'po mdelje më fare, po sigurt ti ke ti afus në UFC dhe shkoj e hmm. fut në UFC, apo jo? Me vërtet. Sepse shumë boksier janë larguar drejt ufc së E vërtet. Ëh, uh, ka një pjesë që ka një pjesë të vogël që i ka shkuar e mirë, por pjesa tjetër kanë pas uh, goxha problem që të futen brenda di formati. Uh, po një problem tjetër Joshua është uh, që uh, domethën është shumë uh, padrejtë fajti i parë serioz që ai ka pasur ka qenë me Klitschkën. Do më thënë, më përpara... Për në konë që ti ato the... Ato zgjua. Në konë që ti the që ishte Tyson, Lewis, e gjitha këto, këta luftonin me me kalibra goxha të rënd që kur shkoje ti finale, domethënë kishe kaluar disa të rraura dhe kishte ardhur koha që të provoje veten. Kurse tani ai shkon bën ndeshje me disa fëmijë të vegjël, fiton, rrit konfidencën, bën marketimin 24 me 0 sa e ka pas. Edhe pastaj shkon, Për mendimin tim pjesa e Klichkos ka qenë një pjesë e madhe fat, sepse nëse Klichku do të kishte qenë qof 2 vite më i ri, nuk do kishte pasur atë problem që pati në rëndin e 6 me Joshua. Ëh, problemi tjetër pastaj me Joshua është që kur kanë ndeshjet që janë të thjeshta, siç pati ndeshjen mbas ëh ai bëri edhe një ndeshje titulli pastaj me një nga po me një tjetër me një tjetër se janë të detyruar zë të oh. Joseph Parker pjesa me Joseph Parker që ishte thonë një ndeshje e fortë se ky Joseph Parker ka rraf Andy Ruiz dhe ka rrafur Gojja Binchu Andy Ruiz ka nuk e di nga Joseph Parker dhe ideja ka qenë që okay ky do Joseph Parker të bëhet unified champion uh, dhe Uh, do jetë një botë e lumtur se kemi më në fund një fat çemi mbas kaq kohë Problemi ishte që ky personi ë uh, shkon edhe hum ndaj Andy Ruiz që është rrarë nga Joseph Parker, cilë në ka rrarë Edhe uh, E nuk di e ta mamë, këto e loj gjërë, këto fitore që i ka bërë. Me se ka të bëjt strategia që bje lafi kjo strategisë, sepse ndodhe dhe, njërë lafi, po, në njërën futbol ardhin që bje lafi, Interi i ref Juve, Juve a ref, juven, inri, këtë, këtë për për ref Milanin, Milan i ref Interin, nërkoj që Inter i ref Juve. Për mua, Ruiz, da i du të fituar. Joshua, do e kishte në dorë se e holli knockdown, do të kishte marrë kohën e vet, do të kishte rrotulluar në ring siç sot turiz dhe të kishte marrë kohën për ta lodhur, ta merrti më ngadal. Ndërkohë që Joshua për shkak se është i ri dhe ka ego shumë të madhe, pavarësisht se bën kështu si ai kampioni i bukur që i thot fanseve rrofshi erë dhe në fund ditës duket që ka gojja ego të lartë. ë Don do ta hitën tokat atë, gurisë sa më shpejt që ta mbyllte, thoshte që shikos se rrafon në round 3 atë dhe Ndërkohë që nuk ndodhi ashtu, e thjesht është i ri, është goxha fuqishëm, ka goxha potencial, ka shumë gjëra për të mësuar. Pas mundjes që bëri që u mund nga Andy Ruiz, filloi në Instagram Joshua të ishte a story edhe foto duke bër quotations edhe njerëzit pastaj fillon duke thau di thon ça të bëri Ruizi ti të bëri filozof tash. Pra. Se filloi duke thënë që a i që bie po unë gritë, të kemërës është gjera filozofike tila i që kemi gjuar shpesh edhe tani jam bërë qikësit mërzishme. Tani, në momenti që mund është për herë të parë njëtën të ndër është momenti që të regonë sa i fort jesë dhe të shojmë si do këthejet, po për mendimin tim, a i mund të kishtë mundur që në herën e parë, Luiz, dhe së kishtë nevoj për ta... Për ta të qorë ta, dhe... Po i... të shosh për shumë Mayweatherin që s'ka asë humbje. Ta shosh në njërën si si, unë kam parë gjitha ndeshet ati, se në i pik me që... Në i pik me ndojë që kjo është Ky është kështu ka... që overrated e kështu, po realisht gjërat që i bën ë të gjitha gjërat që i bën janë shumë të paramenduar, Ju duket sikur janë rehearsed me me miliona herë. ë dhe strategia që i ka është gjithmonë ndryshe. Nuk është thjesht mbrojtje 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 mbrojtje. Është gjithmonë diçka ndryshe. Edhe unë gjithë them shokëve të shok mi se ka ngata që se pëlqejnë Floyd Mayweather, po unë i them A i mund tjetë arrogant, pa. jeta personale, si silët, ose që më mërët me femra, ose biznesi, si i përqedati. Për nërës, si shkonë rinjë. Kur, kur është në boks, Ai shkon punë kampion. Ai shkon në punë aty dhe punën e vet ditë ta bësh shumë mirë dhe çdo herë është shumë i përgatitur. M'falë, pe kur unë ndesh me Conor McGregor, mu më ka ardhur gjuna për Conor McGregor, ai s'dinte me luftuar <laughs> me grusht fare Conor McGregor. Ti mund ta shohësh që ai mund të hedhë dy grushta në UFC, ëh, mm. uh, sepse do hedhë grushtin e pastaj do e kapi Bill Alfi edhe po doli uq, mm. po ai në është zero. E vërtetë. Edhe i mori po. e boksierit profesionist vetëm për të bërë këtë neshë, edhe kur futesh tek kanali tek Wikipedia e Conor ka atë boxing record matches, një neshë, një humbje. Edhe është shumë <laughs> e vërtetë. Uh, po shikoj, ndoshta, ndoshta Mayweather është boksier i mirë se çka ka bërë dhe McGregor duket boksier keq. Duhet ta mendosh edhe këtë. Jo, po patjetër, këtë po them që Floyd është super boksier. Është super boksier. Edhe duhet të ishte diçka. Floyd është rritur me Xhaxhe i vet, Roger Mayweather. Babai vetë babaj uh, Floyd Mayweather uh, Senior. Babai uh, në vet e ka parë ndeshjet e babait vet? Ëh, uh, i, uh, i dhunshëm. Kështu që e ka pas. Edhe ai është rritur në një bot me boksiera sepse edhe baba i vet ka ka pasur edhe Floyd Patterson, mm -hmm. që ka qenë shumë i dhunshëm dhe ai mm -hmm. i, edhe ka ka qenë një bot e këtyre peshave të të leta deri pak a mm -hmm. shumë të leta të mesme që kanë qenë shumë të fort. Jack Dempson për shemb, wow, ai ka qenë shergjinj, okay. po shergjinj të për, me profesion. Ajo që shohën te weather është që a i ka një strategi dhe qëlimi ti kërësor është që të marrë sa më pak grushta. Dhe të marri... E ka një mbrojtit pa pampja. Pa, dhe pse të marrë sa pak grushta për të bërë këtë karrierë që bëri, që bëri 51 ndeshje bashkë me ato të, të fundit me një oh. që çfarë bëri. ë dhe një person që ka shumë ndeshje dhe të si të thosh, mendërisht mirë dhe pas lloj dëmtimi, duhet që të marrë shumë pak grushta ka se cili për nesh ka një farë kapacitetin sport. Ti the që i ke pa nesh edhe me ju edhe, edhe unë do. i kam pa. Êshtë e, e, e ta kapër. Shumë pak është godit e, shumë, shumë pak. Dhe, shumë pak. A i ka pas në mëndje këtë ditë që është sot. Se qërë, edhe goditit so. që mërë ti e ke parësysh është që i quet rëshkitje, do edhe, më thonë ti mund gjush mu me grush, po unë që ose që i kokën këtë këtu ti nuk më nuk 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 quhet grush. vetëm një herë standaj me një Ja rova emrin atë. Edi Oscar, Oscar De La Hoya, me, me atë me atë ka pas bënë shumë fort. Me atë, me atë, me atë më duke me Oscar De La Hoya ka ngrënë grushtin Munturi, edhe nuk ran tokë plan. Është vërtet. Thonë që ajo është ndeshja e vetme që ka humbur pa ja dhënë. nuk e di se këtë lloj jo e di pse thonë. Jo e di pse thonë këtë se i vinte i natë që Floyd e para nuk ran tokë Mm -hmm. E dyta donte ta, ta përqafonte se donte që të kalonte çik që të merrte veten në round. Ke parasysh, po kjo kjo është aftësi e Floyd, nuk është. Duhet isha ajo, të... ishte ajo ndeshja uh, të... që mbajti mbajti dorën në tok edhe uh, për për të mos rënë. Ë diçka e tillë. Çonci ka. Po po në në me sa di un rregullat e boksit janë që në momentin që ti dora jote prek tokën quhet knockdown. Me sa jam unë informuar. Nuk e di mirë spesifikisht këtë, po Me këto Oscar në momentin që të dyja duar dhe këmbët, uh, në momentin që dora dhe këmba jote kanë uh, kontakt me tokën në të njëjtën kohë atëherë që knockdown. Aha. Uh -huh. Nëse fuaj. Ja, ai është grushti. Domethënë, në... Uh, ky është një nga grushtet që kanë ngrënë sepse duket edhe syt komplet mbyll. Edhe mori gojë rektu... mirë, nuk e ndiu farë. Po. Ëm, uh, Po kjo ka bër karrierë shumë të gjatë dhe atë karriera është e gjatë me atë lloj eficiencë mund ta bësh vetëm duke ngrenë pa grushta. Pëtatëher njerëz për shembull si Muhammed Ali që okay. marrin grushta, si Tony Ferguson që ha grushta pa fond. Uh, si Mike Tyson, më i shikon kur... Jo, Mike Tyson... Kur... Uh... Mike Tyson ka pas grën nga Jack Bruce Ka në uh, po ka mbrojtjet pa pa me. e vërtet. Nga viti 85, dheri se pas te nuk... Dheri nga 94, 90... Nuk... Nuk... Jo, dheri në 90, në, në, në dhe se pas te i 91 shumë fut në burgaj. Po, 91 shumë fut në burgaj, edhe kur dori nga burgaj, shumë si ok, sako. Nga 54, dheri në 90, dhe se i shen. Pas ta palestrën, po, ishte më shumë i fryrë se sa i shpejt edhe ishte në shetë kota ato me olifilte, me lenoxlumë fundi i karrierës kanë ngënë gojë gjatë Po për po shembull ja zëm, okay, kjo mund ta diskutim, po po të marrësh për shembull Tony Ferguson dhe Muhammad Ali. Po ti shohsh të marrësh Muhammad Ali ti e di se si i mbaroi. Po po. Ë uh, të marrësh këto ë uh, Holyfield për shembull, ë uh, edhe të tjerë, këta kanë qenë një uh, pjesë një epokë të boksit që të hajë gusht, ë ishte pjesë e të qenë një boksier i mirë, domethënë se sa mirë e merrit i gushtin, dhe rrien këmbë, tregon se sa boksier i mirë dhe ishin ritme atë lloj mentaliteti dhe një person si Floyd Mayweather në atë kohë do të quhej kështu gocë vogël që nuk nuk është pjesë e jona. Ndërkohë që sot boksi modern është i tillë që ka shumë strategji, është modernizuar. Edhe babai i Floyd Mayweather për shumë ka qenë nga ata njerëz që hanë shumë grushta I dilte gushti përpara që gjente pozicionin që të jepte ty gusht më të mirë se ç'i jepi ti ishë Godawidera ko... ishë Godawidera. Dhe atyre këtu ishte koncerti i boksierit. Ndërkohë që sot vetë babai vetë thotë që gjërat kanë ndryshuar, sot duhet të kesh karrierë në boks. Kështu që atyre shkoje për boks se nuk bëhet dot gjë tjetër. Po, sot shkon në boks sepse do të bësh lek. Edhe ja, dhe është komplet epok tjetër. Edhe i gjë tjetër, në boksierat e sotëm kanë shumë pak neshje. 24, pa. 30, 10. ku ku djesh në një sot po pram. Edhe Floyd që e ka mbyll më 51 sepse boksierët e tanishëm siç e tham ai është 31 sa është ai Anthony Joshua ai ka 25 nesha 24 vërtet po atëherë pa bursh më pak boksier kurse sot me marr një big money me një ndeshje dhe, dhe janë këtu për një vit këtë si ka ky Julio Cesar Chavez më duket po Julio shikoj pak sa nesha ky është një super boksier meksikan mm. një nga të vetmit ja ky tipi është shikoj ky ka 115 total fights 115 total ka 107 fitore. Okay. 86 knockout. Ka 6 humbje, si që ka Tyson, por që Tyson ka shumë pak në ishës dhe kë, dhe 2 barazime, që këtë që ka kë plak. E që a viti lindja që? Shi? Që ka, këj vetën fitore, vetën fitore, në, nga fundi, normalisht që filloj duke u plakur, uh, mori disa humbje, që edhe është ndeshur me Amerikanë, me Mexi se Meksikanët janë qinë. Janë qinë Meksikanët, me plak, bëjnë, flasim për pesha, nuk është pesherën, dhe është peshe letë. Hmm. Ja. Yeah. Shiko, uh, ka ka bër këto pesha, ka dal kampion te këto katër kategori: super featherweight, lightweight, light welterweight and uh, welter. Do të thotë pesha të lehta. Mm. Por që e shikon se nesh e ka bë. Edhe është uh, 57 vjeç momentalisht, është i 62-shit. Ky është boksi me gojim. Julio Cesar Chavez. Por këto kohë ka ikur plot. Po, po. Si janë më këto kohë? Si janë më këto kohë? Po, po vin kohë të reja të stërvitjeve të ndryshme pak më komerciale se boksi nuk është se përqafojnë gjithë nuk e përqafojnë jo sepse edhe për, se... për dëmtimet që mund të ketë po pra, traumatike është sport, në sportin e dhunshëm, do një farë karakteri që ta pëlqesh boksin. Po. Edhe uh, zakonisht kur un kam qenë në vjerë që gjitha ata që ishin pjesë e boksit përveç me ishin shumë të varfër edhe të ritur edhe gjithë njëri të gjithë njerit i kishte vdekë ky njëri i kështu uh, edhe okay. ishin si të kishin kemë kishin shumë probleme. Kishin grudges. Edhe vetëm unë që isha pak më ndryshë aty se më ftoi shoku im plus se më kanë pëlqyer gjithmonë combat sports, unë mm. kam nis me karate, kam bërë çikmundje, mm. pastaj kickbox, pastaj taekwondo, pastaj bëra prapë boksin, futboll, i kam kapi çik kështu domosport. Kuptoj edhe VR e këtë diferencim. Po me CrossFit në Henry si po shkon? Po uh, un tash jam vetëm në natyrë. Okej. Okay. Un ku gjej në një vend që është pak pak i egër, mm. që mund të gjej në një dras të gjatë për ta ngritur për të bërë një squat. Okej. Okay. Ose kur gjej në një vend nuk e di që mund të ketë në një tullë, mund të ketë në një bazament të lartë, ta kap të, të tullën ta ta ngre, ta çoj, mm po gjithmonë uljet në pozicion squati i drejtë, edhe ngrihesh, et coy ose biles më pëlqen kur ai bazamen mund të jetë i lartë, unë këtë tullon pastaj ta ngrek kshu edhe ta ta coy, kemi sush pastaj i mm. futi sprint ose bjellavi mund ta lidh me distancat gjata 2000sh. Gjërat tëlla, do gjërat tëlla që e prek forcën, ekuilibrin, mendjen, mm. koordinimin e këto gjëra. Mm. Po pesh ngritje, kështu jo pesha, mm. jo, po nuk nuk vizitoj okay. palestra sepse e para s kam kohë. Çdo mm. javë na ndryshon orari, jep edhe me, me YouTube-in, jam okay, pak shumë, i zënë. Kam filluar un... dhe unë të të merrem me goxha editing të kohë disa herë. Ko. Edhe kupton që të merr kohë, edhe përveç kësaj ë duhet edhe sepse jetoj vetëm, duhet bëj drekën, duhet bëj darkën. Mm ë uh, duhet po. <laughs> një një të lash rrobat. Po. Ja gjithë këto gjë, mos jam pak. Në vërtetë është thuaj një personi këtu ato. Të jo, po e këto, jo këtu në Shqipëri mëse duket kështu e çuditshme, po ja shtiri po, shumë normale është gjithë ato çmoçi. Që... Patjetër më. Konsumon shumë kohë dhe është dhe vetëm fakti që përpara se të shkosh në shtëpi e di që ke gjithë ato gjëra për të bërë përpara, që thjesht duhen bërë, pa. është thjesht stresuese po, dhe të mban më të Po jeta ndesh më intensive. Sështë. Është, është më intensive. Vërtet. Është më intensive ku ai ikën shpejt, po ama uh, ato që merri shpenzon mirë, jetohet mirë, nuk e di, po ti po, po të rritesh andaj, po ti kesh gjërat të andaj është mirë. Mua ajo që s'më pëlqen, më pëlqen një çik veni im, edhe do më pëlqente të isha këtu. Problemi është edhe njerëzit e mi janë larguar. Ëh. Mm. Edhe emigrimi i kanë dalë çik njerëz. Unë për shkak okay. të 4 vitesh bie do jem në Amerikë. Ëh. Mm. Unë do doja të isha këtu, Bjellafi them ndonjëherë me, po sigurt marr këtu ndonjë ofertë pune të mirë, Bjellafi. 2000 euro, po kërkoj çik shumë po. Nëse mm. po të marr kjo ta prish mendjen sepse billave nëse un e kam jetën në Rom, un kërkoj punë sa të marrë shkollën, mund të kem rrogën 1500 euro të themi ose mund të kem 1200. Mund të promovojmë 1500, 1700. Mm. Ti nuk do vish këtu me një rrogë që është mesatare 300 euro, 350 euro, që sh... ka që rrogat mesatare në Shqipëri, 300 euro, 350 euro. Edhe më pak. Mbas se po i shtyp pak, mm. po nëse po e lej kaq teorikisht mm. sepse ti e di shumë kur merret ai rrog si ta japin, ca ti japin dorë, nuk ta qisin mm. siguracion e lartë, ti nesër pas nesër do me morë i makina, i të thot, ti e ke rogë në ti, thu, jo, e ka më shumë se mi jep në dorë app, mund që më duhet, mund jam bank, mm. mund di e këto politika, mm. edhe kjo është idea, kurse e ja, jeshtë tetit, këto, ca i gjore pak më drejt, a rogët jam pët më, më të lartë, a do me vetë vënd ka i standart më të lartë. Shqipëria ka pak standart më të ullit, po nejse, unë jam pak pozitiv për Shqipërin, Edhe un jam i sigurt që se edhe ajo që theti më parë po ikën të gjithë çau baba se. Por unë është ti qofsi i Zotit të të qëndrosh tu edhe të japësh i dor. Unë e di që edhe e mendojm këso që kur jam i Zotit, pse mos ta shpalos andaj që do un vlerësojnë sepse këtu do do ushim jo nga kuraja po do ushiem më shumë nga ha bëj kët ose f, ose nuk thon bravo, e ke vërsur se këtu në Shqipëri nuk e thon këtë shpesh. Jo, ja, nuk e thon fjalë. Ti boj gjë bukur mm. ose bën atë di shumë mirë ti. Ai këtë nuk thot faleminderit, ja. se nuk e kanë si natyrë ose sigur, i vjen zor të thon falem. Kurse unë për shemb faleminderit ose të lutem ose më fali, kam si automatike në mm. momentin që ti mm. vjen këtu të them rrofsh ose nuk e di të bëjnë një gjë pa dashje them fal e thjesht i kanë edhe, e, e, edhe, ka edhe kjo është për shkak se familjarët këtu prindërimi është në një nivel shumë shqetësues njerëzit këtu nuk dinë si të jenë prindër të mirë edhe din prindërimin të lidhur me dhuratat, me udhtimet, edhe me e, këto je princeshe babit, je i bukur babit, me lloj-lloj gjëra. Edhe plotësojnë shumë kam... kushte që ndoshta edhe duhet të jenë pak më të tërhequr edhe. Është vërtet. Ndërkohë që harrojnë të bën gjërat bazike që janë të mësojnë fëmijën të thotë falënderit, të mësojnë fëmijën të thotë më fal, të të mësojnë. Ti atë rinë që këto gjëra që janë kryesore. Të mësoj fëmijën të mbaj radhë, të mësoj fëmijën të mos bërtas. Unë shikoj për shembull në Kopenhagen bën shumë përshtypje. Fëmijët, unë jam shumë i frikësuar kur shoh fëmijë atje, sepse fëmijët denez janë ca krijesa të vogla, aq të edukuara sa që mua realisht më bëjnë të ndiem shumë shumë brapa. Pavarësisht se un i kam të gjitha këto prindet e mi më edukuar. Por të bëjmë përshtypjen nga që ke shëmbuj të tjerë kur vjen në vendin tënd edhe të përplasesh me këtë shëmbuj të tjerë po, se si ndihesh. Edhe edhe un me edukatën që kam ndihem shumë i rivalizuar nga ata dhe më bëjnë të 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 pyetje më të, të gishtave që të mundojmë edhe unë të mbaj më mirë radhën, ndihmoj njerëzit, ndihmoj uh, të të bën ambienti po, vet. Ti shefi i ambient pastor nuk e hedh atë po, uh, molë po, të tok. Po fëmijët për shembull atje, ti në shitë unë, unë shoh në njerëz se ka pash uh, një fëmijë të vogël domthon mm bashkë me mamën e vet ishte, e hodhi molën. Si Ajo e pa, i erdhi kështu si kështu, po nuk i tha gjë si që mere. Nuk i tha gje. E kështu është problem. Ndërkohë që faktikisht u fëmijët për shembull presin radhën, bërtasin, ka prindër që përdorin fëmijët për të prerë radhën. Ja me fëmijën lër të kalo në mes të kafes. A thua ti se po se mori kafen ajo mbas me e fëmia iku dhe e shtypi makinë. Lloj-lloj gjërash që domethënë nuk nga po këto gjërat e vogla bën diferencën. Këto më bëjnë diferencën. Se ti për shkakun punë, do të marrësh kafen. Nga kafja do shkosh në vizat bardha që si respektojnë. Do kalor semaforin që herë respektojnë, herë se respektojnë. Qofë se delje semafor i e shilë ty dhe makinës, normalisht do kalim makina para te, jo këmë sori. Uh, njerës që flasin telefon dhe bërtasin njerës që dhe më thënë nuk të respektojnë prezencën të ndë vindë për plasin, të prekin të, dhe më njerësit ka nevojë për atë rrethin e vet 1 metër katror që të mos kenë njëri aty brenda, të jenë vetëm ata. Drejt. Ë edhe thjesht të ndihen të respektuar. Ndërkohë që kur një person të për të radhën, ai normalisht që një person që të për nuk i ka shkuar në erë truar deri kaq larg, do të thotë që koha e tij është më e vlefshme se e Ndërkohë që faktikisht koha jon është totalisht e barabartë dhe në momentin që ti ke ardhur më mbrapa po me, duhet të që qëndrosh aty. Në momenti që ka vizat bardha, do të thotë që ai urbanisti atje që e ka bërë atë gjën, do të thotë që shikoj se do vinë makinat nga këtej, po do kalë këmsori. Unë sot tani që po vija, një gos sa erdhi nga uh, kjo rruga me 80-90 km në orë, pa shumë mirë në dritë syrët, unë isha në mes të vjeve të barë e pashë po vindi shumë shpetë, normalisht që nuk desha të futështë se e pashë që s'kishë ndërmën, po prisje që të nga të lësonde në dritë syrit, iku, edhe asë të vrau mundin fare. O, janë njërës një. që e din gjën si duhet bërë, dhe zjedhin mos të bëjnë dhe të thonë mu në fëtyrë që unë nuk duhet të bëjnë. Êshtë, kjo është thjeshtë simptomat dhe implikimet e një përndërimit keqë më prej dekadesh. Personën që kanë lindur që janë sot 30-20 vjeqë, janë fatkesishtë Po dhe brezi ri për shkak unë jam një brez i ri që çam si, si brezi un jam në 96-të. Mm -hmm. Dhe brezi që po rrit tani, un dikur kam pas shpresë kanë qenë gjimnaze, kam qenë shumë kështu optimist edhe idealist, më thonin atëherë se i mendoja gjërat kështu shumë të lehtësisht të zgjidhshme. Ë uh, brezi im është komplet uh, në një dimension tjetër. Do të thonë është është i pa përshkrueshëm. Ke vajza që un ë uh, unë isha uh, në një ustim, 10 ditët e fundit, mora makinën dhe kam bërë një tur në Europë, dhe kemi parë rrëth 12 qytetën, në 4 shtete. Nuk kam parë një femër të vishet në këto 4 shtete dhe 12 qytete, si që kam parë gjysmën e femërave që vishen këtu në tiran. Nga këto glow uh, tops që veshin këtu, skirts që duket thela ku fillon dhe ku mbaron një egzagerim i i pa nevojshëm në një ditë normale kur personi shkon me kafe, se hajde për shembull të shkosh dhe ç'a merr kafe më dha, vetëm për të zbritur postën apo për të marr bukën. Ato ato syt që fillojnë po, kusip dhe, dhe i shkon këtu ajo uh, ato flokët që i hapin kështu dhe e ecën ajo dhe bën <laughs> kështu Këto lloj gjërash njerëzit duhet ta kuptojnë që nuk janë normale, domethënë këto lloj kështu dhe, dhe sytë dhe veshja, domethënë takat. Thën, takat në supermarket, në punë vin femra me me këmisht hapur në punë me femra me fëmijë. Domethënë këto janë gjëra që dhe, diku tjetër ai personi do të dinte përpara në fazat e jetës që është zhvilluar, dikush do i kishte thënë një pikë dhe i shpull, mas që do i kishte hapi shpumën as javë që shikoj se nuk bëhet kështu kjo, se do ajo është goca e dikujt, është shoqja e dikujt, dikush do i kishte dalë për Zot. Kupton? Po e kanë lënë lirë asaj tani të një t shkosh ti thuash ti, ajo nuk ka më nuk ka më andu. Bat, to, një është një thekur, igur, është papa. thekur. Ëh dhe problemi që kam unë me këta njerëz që nuk respektojnë këtë lloj vlerash normale të jetuarit në një është një që nuk shtyjnë në zhvillimin kulturor në pra, të një qyteti, shteti për para. Se njerëzit këtu thonë për shembull që e, qeveria është problemi të gjitha këto gjëra. Po ti je qeveria, ja, po pra, ti un, kjo, kjo. dhe kisha një instruktorin tim brazilian që bëri yoga te Lisbon Club sa kohë dhe nuk kam për të harruar në erë, po vinim nga një institucion që po i bënim stërvitje, se kemi filluar servisim në institucione tani dhe po e merrja nga institucioni, po e sillja prap tek palesa se kishte klasë në jogës. Dhe vjen njëri, kalon në vija të pandërprera me 100 kilometra në orë, futet, bllokon gjithë trafikun, thotë ky braziliani ja thotë there's your government edhe pikë është të më betë për bënim, qeveria nuk e shtiua atë të blokoj trafikun si që bëri, Aha. qeveria nuk i tha ati që shikose... Pa tjede, pa tjede. Qeveria Q ka thënë të kundër të. ka thënë të ka vënd atë vizën e jetë, dhe të ka thënë që kash. Edhe të shkolla e mësimit e mësonë. Pse e njerëz për shembull që thonë qeveria është e korruptuar. Po mirë. i thua ma... pse e shkel thonë, e shkel ai, e, e shkel edhe unë thonë. Po, në po pra, në momentin që pse ti do i jete nga ura, do i jesh edhe ti këtë jo, këtë jo, po këtë jo, në, pa, atë tjetër po. Në në momentin që ti uh, ke një demokraci që është funksionale, shkon voton. Pse duhet që ti me dorën tënde të shkosh të zgjedhësh dikë dhe pastaj për 4 vite të gjesh material që të thuash ama ky doli dhe ky korruptuar. Ndërkohë që ti mund të bësh diçka produktive me jetën tënde, në vend që të rishën kafe dhe të rishë kotë, mund të hapësh një biznes, mund të punësosh disa të rinjë, mund të bësh një ide kreative, mund të shkosh që ashtetit të këthej mbra pa të bësh të gjëra, ose Rej. mund të kryosh një parti, një lvizje, diçka që realisht si që bënë studentët. lvizje studentore për shumë ka qënë gjë më e bukur që bënë ajo protesta, unë e qëta lëvizje e protest, ka qënë gjë që bugur që lindin nga një nevoj. Po pëse duhet lindin një nevoj vetëm për konviktet dhe vetëm për kushtet të mësimit. Si nuk mund lindi lindë një lvizje mes prindërish, mes të rinj shqiptar, mes emigrantësh që të vinë të flasin për kushtet tona. Për mënyrën se si unë për shkakun kam vite që jetoj në Danimark dhe nuk kam marr një lek nga shteti shqiptar, ndërkohë që kam marr me 10 vjetra mirë nga shteti danez për shëndetësi falas, për bursën për, për shkollën. Për shumë shkolla ime shkon të diku të 12 12500 euro viti, ma ka paguar shteti danez gjithën. Ka thënë, ti ke një potencial për shoqërinë tonë, ne do kontribuojmë te ty ë uh, shqiptar që je, që s'kan pas asnjë lloj se unë si jo uh, pjesëtar i Bashkimit Evropian duhet ta paguaj vetë, nuk ka paguar se danes për shkak të rezultateve që pata. Mbas pagu... kjo është mungesë e buxhetit tonë, nuk kemi uh, një limit deri atje. Buxheti e... jon ka disa bursa dhe po janë të pakta, janë, janë ato e kërkojnë për bursat e ekselencës ti? Janë për bursat A, e ekselencës, po në nëse do të flasë. Po janë të, të, të pakta, ato janë katër ndukë ose tre që i çojnë në Amerikë që paguhet ajo 200 e ca mijë dollar. Tani un duke qenë se janë pak më i ri, kam pak më të freskë këto dhe un di që ka goxha bursa që jepen, jo shumë, po ka, aq sa janë. Jan numër i limituar. Po, dhe një pjesë e shokëve mi kanë përfituar të bursa, unë e di ku kanë shkuar dhe janë njerëz të mirë, janë rreth 3 prej tyre, Okay. Problemi është që janë diku tek më shumë se 20 burse që jepen. Oh, okay. Dhe ditë të, janë... të po, ditë të tjera që i kanë marr. Dhe të tjerë janë ose fëmijë gazetarë, ose fëmijë debutetë, ose okay. ose fëmijë. Funksionon kjo e rrethit shoqëror. Ky është okay, problem shur. tjetër. Ky është problem tjetër që edhe ai buxhet që është fillon këto gjë. Ëm, po është problem, është problem që do të thënë ndodhin ka ka shumë probleme që të gjithë ne i dimë që janë, dhe thjesht nuk ka asnjë person që kërkon të gjejë zgjidhje dhe zgjidhja siç ti e di gjehet në grup, gjehet bashk. Nuk bën dot disa njerëz bashk uh, për të bërë diçka që realisht vlen për të gjithë. Dhe këtë se un kam bërë të shkollim për këtë punë për të munduar të kuptuar për të kuptuar si funksionojnë gjëra, si funksionojnë truri i njerëzve, si funksionojnë qeveritë. ë uh, në në Shqipëri është diçka që quhet tragjedia A tragedy of the commons, tragjedia e të përbashkëve, mm -hmm. diçka e tillë. Tragedy, tragedy of the commons është një koncept që ka lindur diku nga revolucioni anglez, që ta kuptosh se në çfarë situate jemi ne historikisht, ku Ti për shkakun një... doti revolucioni anglez. Nuk jam i qartë për vitin, po shumë vite më parë. Vite apo shekuj? Është shumë shekuj më parë. Mos është ajo viteve ku ka qenë ai po, ka... King Henry, po, ka pas shumë, ka, ka një pas revolucione sa... se revolucioni A, ah, okay. ka qenë den kohë për industrializimin, ka qenë për Magna që lvizën okay, që u okay, bën okay. mbretëri okay. demokratike, ka pasur disa revolucione në Angli, ne akoma s'kem pasur tonin fatkeqësisht. Okay. Ëh uh, ka pasur de Franca, po specifikisht për këtë Anglisë. Ëh uh, Se unë për shkak se kam pasur një pjesë mirë koleg anglez dhe kam kam folur gjë gjatë atë. Tragedy of the Commons thotë që ne jemi një shoqëri e gjitha që uh, Shoqëria është si thosh akumulimi i të gjithë veprimeve që e gjithë shoqëria bën, të gjithë njerëzit pjesëtar bëjnë. Okay. Për shembull, një buri që bie, një kodion person që ecën, një kryeminist që bën një dekret, dhe e gjithë ajo formon shoqërinë tonë. Ideja është që në të gjithë të veprimet tona që ne bëjmë, outputi është mirëqenia që ne kemi. Dhe në qofë ne ndodhë që në qofë ne sakrifikojmë pak nga interesi jon, outputi që ne nëzirim për gjithë një është gjithë mon më i malë se sa që do bëjnë qofë se ti do mendoje vetëm për outputin tëndë. Uh -huh. Rasti konkret që ta bëjmë më të thjeshtë. trafiku nuk do eksistante në vlorë në në jugun në e Shqipërisë. Për shkakun se secili për nesh do thoshte që shikoi do nisë në këtë orë, ti nisë në këtë orë, ti nisë në, në këtë orë, do e kishim gjithë rrugën e lirë. Do shkojnë në destinacion ti jo për 4 orë gjysëm, do shkoj për 2 orë, pik plum. Ë uh, në qofse ë um, e zëm të gjithë do respektonim një radhë të predeterminuar në një trafik, nuk do kishte nevojë për semafor. E gjitha kjo. Çfarë ndodh në Shqipëri? Të gjithë njerëzit shohin interesin personal. Ata vendosin miqë të vetë në punë, vendosin uh, që të vendosin ministrat që kanë për shokë vetë, vendosin që të bëjnë pak më shumë lekë me postet që kanë, duke parë gjithë interesin personal, një piesë e vogël, a ja u të putë i fillon e minizot, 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 minizot. Ajo që problem, edhe kjo është tragjedia e shqiptarëve. Tragjedia e përbashkët e jona që asnjëri prej nesh nuk është i aftë që të sakrifikojë nga vetja vet për për të mirën e të gjithëve. Për outputin. Po, për të gjithëve. Kështu që koeficienti vetëm uh, bë, për përpjestohet, përpjestohet, për edhe për për bëhet në shifra shumë vogla, të vogla, kështu që edhe i shumë vogël edhe edhe i kemi njerëzit në një shoqëri tjetër që nuk e kanë tragjedin e Commons dhe secili respekton radhën, secili vendos në punat që duhet, se cili ka respekt për tjetrin dhe se cili e di që në qovë ne i bëjmë të gjitha këto norma sociale dhe vendosim që të jemi civilized people, që të kemi një farë mm -hmm. dhe të ndjekin disa norma sociale, të gjithë ne do jemi better off, do jemi më mirë. Edhe pra ndër shqiptarë tikin, po të ashorë shkencërisht. Kë problemi në thelbë është, pse ne nuk mund t'a bëjmë të gjithë të vendi jon. Prandaj u them që ka uh, dy mënyra që kjo punë zgjidhet. E para është që shqiptarët që e din këtë lloj realization, këtë lloj uh, uh, si thosh përshkrimi që ne sapo bëm, të vinë të kthehen edhe të bëhen një përqindje aq e madhe shoqërisë sa që të drejtojnë atë drejt një zgjidhje revolucioni mini revolucioni social dhe të fillojnë duke uh, bër duke u futur në administratë si punonjës duke filluar të bën politikan duke filluar të bën ministra kryeministra të fillojnë të drejtojnë politika sociale që realisht vlen për vendin tonë dhe rrisin ata outputin që sapo folën Njëra tjetër për ta bërë këtë gjë është që Shqipëria të futet në bashkimin evropian Edhe pas taj stafet huaj, kontrolorët e huaj të vinda dhe të kjo, në... Kjo është mënyra shpet dhe mënyra nga dalë. Mënyra shpet është e bëshkinit Europian. Në që se në futin bëshkinit Europian... Unë me këtë jam më shumë, e dipse jam më shumë e pjesën e bëshkinit Europian, sepse shqiptarët dëjgjojnë më shumë kur vjen një huaj. Në që se flet një, flet ti për shumë, flet një shqiptarë, Nuk ta vënë shumë veshin, ne ke parasysh se janë gjithë to cinizmat, hipokrizitë mm. mes shqiptar me njëri tjetër. Edhe pse ti mund ta dush me vërtet, me zemër të bardhë, mm. por nuk ekzistojnë pa këto mldhëfet mes shqiptarëve. kurse Kur vjen një huaj është ndryshe. Ti e ke parë mik pritjen e të huajve? Mm. E ja këtu, ti ja bën gjithë mirat i fusin në shtëpi, i japin gjëra falas, mm. edhe thon tuaj çam mik pritje pa pa. kurse e, me shqiptarin s'është tamam një të gjë. Kam përshtypjen që kjo pjesa e është për faktin që kemi qenë të izoluar për një kohë kaq të gjatë, për 40 dhe ca vite, saqë nuk kemi pas kontakt me jashtë dhe në atë kohë të qenit jashtë ka qenë një ëndër ëm eksotike për shumë shqiptar, edhe tani që më në fund Wow, ka bardh koha që jo vetëm ne shkojmë jashtë po të vin të jashtë mi të neve na ndiyet si një gjë që më në fund domethën është si të thuash shija e vetme që ka shqiptari me avancimin social. Edhe i duket sikur domethën ja çka shtin shtëpi të mbretit po të vi i me taku ty dhe u duket sikur prandaj duhet të shfaqin vlerat më të mira që ata kanë ndërkohë që më shqiptar duke që se kemi qenë aq izoluar 3.5 milion njerëz, njien gjithë me njëri tjetrin e din që janë gjithë njësoj edhe nuk është se ndihen as detyruar moralisht që të jenë respektues ndaj njëri tjetrit. Kjo është kulturë që është ndjell nga ajo kohë e hershme. Edhe thjesht do pak kohë të shrënjoset. Patjetër. Uh, po pjesa e bashkimit evropian ka disa dropeks. Për shembull, për për mendimin tim, unë kam shumë problem që një i jashtëm të vi edhe të bëj politikë e Shqipërisë. Për vetë faktin se gjërat këtu në Shqipëri funksionojnë në një kod të brendshëm që një jashtëm nuk mund kuptojë ndonjëherë. Mira, ja, ato të diskutohen, nuk është se ai do e vendosë dhe, dhe ajo diskutohet. Për shkak ka disa politika, se un kam studiuar për, për biznes dhe politik ndërkombëtar, për bachelor dhe kam bërë major për finance and investments, për master. Dhe si të thuash, specifika e edukimit tim është që më ka bërë truën të funksionoj në mënyrë tillë që si mund të marrësh një kompani, ta bësh profitable të bëjë shumë lek, duke marë parasysh mënyrën se si gjiron politika një vëndi e cilë është drejtuar nga aspektet sociale në cilën ndodhet a i vënd që janë kërësish kultura dhe edukimi njerëzë. Edhe kjo është pjesë edukimit tim. Të nga eksperiencë e ime, e, tragedia me ma dhe Shqipëris kanë qënë të huajtë. Ma e sa di unë. Kanë qënë pushtimi Osman, Po të shohësh për shumë dokumentet që ka pas Shqipëria, pjesa shiko, e... Shiko, këtë mos e shikoj si negative push, mm. pushtimin Osmanet, Di në dipë se sepse atere funksiononi një gjërat në mënyrë teritoriale. Të. Uh, Osmanet kishin të vetët, uh, Anglezet kishin të vetët, mm. uh, pse Skocezet me Anglezet nuk kanë ato... Ever ka, të... ka qënë kjo ide teritoreve që të mbizotronte vetëm një mbret, gjëra të tilla. Këtu mos e, e shih shumë negative se ka qenë edhe pak volumi intelektual edhe ka qenë pak i dobët. E kuptoj, po thjesht me do... lindjen e rinlindjesave, çdo gjë filloi duke ndryshuar dhe aty filloi përçarja e çdo gjëje. Filloi lidhje e boshtit të, të ekuilibrit europian gjashtë shteteve, Italia, Franca, Gjermania, Anglia. E kuptoj, po po të shohsh për shkak të bëvë vetëm një kronologji të vogël. Nëse shikon përpara pushtimit osman, dokumenta tregojnë që ilirët edhe pjesa mbasi lirve, pjesa e principata, principata arbit, gjithë të gjyrat që kishim neve atëhere, nuk kanë qënë fare të njashëm me qëfar ndoqi mbasi pushtimit osman, që nga pamja që ne kemi pasur, si njerëz fizikisht, që nga kultura që ne kemi pasur, që nga kfeja që ne kemi pasur ndryshoi totalisht nga pushtimi osman. Po. Mbas pushtimit osman, po feja dhe mënyra se si ti imagjino, ai pushtim na ka ndryshuar neve fizikisht dhe mendërisht dhe kulturalisht. Po shikoj, ashtu ka ndryshuar edhe e edhe kupte, edhe kafshët, edhe zvaranikët sepse e më djog, djog. Fortit të fortit vetëm të gjatë. Dhe mbas saj çan ndoqi historinë tonë, ndoqi luftat e zëm po bëjmë ski pak, me luftën e parë botërore, luftën e dytë botërore, kur ne për shkak të pozitës gjeografike kemi qenë pasazh lufte, na shkatruan atëherë, na shkatruan luftën e parë, luftën e dytë botërore. Çan që mbas komunizmi, highlight i radhës. Komunizmi ti e di si shkoi, jo izoluar, jo njerëz që ishte tematika, ishte marksizmi-leninizmi, nuk ishte çfarë të bëjë. Është njëta gjë që nëse do Fatë mirësisht ne kemi sot mundësit, në qështë do të shohë, si kemi qënë në atë herë, se bëj im thot për shumë, që ti nuk e di si ka qënë atë herë, për vërstisë unë kam studuar gjithë dhe la gjithë që ka lidhë me komunismin, huh. uh, nuk e di si ka qënë atë herë, ndërkohë që ne fatë mirësisht kemi sot koren, e vërjithë që mund të shohëm që si funksionon e si janë si si gjithë, mund të shohë first hand, se është totalisht e njëti sistem, aqë siç ka qenë atë tash, por pra që mund ta kuptoj si kanë qenë gjërat atë tër, po ka këtë pjesën sociale që njerëzit janë vëllëzër me njëri tjetrin se s'kan ku të shkojnë se aty do po, jetojnë. Po, është bajo barazia. Po, e të gjitha këto lloj gjësh, po ka pas mirë tek kështu. Problemi është, okay, iku komunizmi, erdhi tranzicioni. Nga... janë gjithmonë pjesa më e vështirë. Nga <laughs> tranzicioni tani vetëm një gjë kam unë të. ë uh, Ke pasur vetëm shikoj pak ë uh, profesionin e liderëve tanë. Vetëm kaq. Mund të më quash paragjykues, mund të mos më quash paragjykues. Ke pasur një shtangist, ke pasur një piktor, ke pasur ditë doktor Zemër. në mendimin tim, në periudhën e tranzicionit, personat që janë më të domosdoshëm për të drejtuar revolucionin, është se ti po ndryshon strukturën e shoqërisë kur bën një transicion, po ndryshon mënyrën se si funksionojnë institucionet, mënyrën si funksionon shoqëria, mënyrën si funksionon mentaliteti i njerëzve. Dhe këta lloj njerëzish për mendimin tim kanë qenë më të gabuarit aty, edhe jo vetëm për shkak të profesionit, ëh, po edhe për shkak të karakterit që kanë treguar. Ëm, um, edhe ne nuk kemi nuk na është kur shansi. Ça desha të thoja unë? Desha të thoja që nga periudha osmane e deri tek ndarja e Shqipërisë, të gjitha gjërat janë kryer nga të jashtët, përfshirë dhe ndarjen e Shqipërisë në 500 gjëra të ndryshme, jo Kosovë, jo Maqedoni që edhe sot ka problem, jo Greqi, jo Malizi, totalisht pa lidhje. Ë, edhe pjesa e Enver Hoxhës na është vendosur ne nga lart, nga Jugosllavia. Edhe sot po vazhdojmë të influencohemi nga të huajt. Për mendimin tim, këta lloj njerëzish janë fatkesia më e madhe e Shqipërisë dhe është fatkesi dhe më e madhe që ne so si Shqiptarë nuk kemi të aftë që vullnetin ton si popull ta individualizojmë më shumë se që ta transformojmë atë në diçka që vlen për neve. Pse duhet të vinë të huajt personat që janë përgjegjës për pjesë për më të madhe të fatkesive të Shqipëris që nga luftrat në pushtimet të vinë edhe të kënë dorë edhe të historia jonë moderna unë kam takuar shumë të huaj kam takuar edhe persona që punojnë kam vizituar The United Nations kam qënë atje për një kohë e gjitha personat qënë atje e, nuk nuk kanë lidhje me qëfar ne duham të bëjmë si shtetë nuk ja kanë idenë si funksionë jo. Shqipëria Nuk ka kandidën se funksionimin politikat. Jan thjesht njerëz njerëzën Shqipëri kujtojnë që aty janë disa njerëz benevolent që ulen, flasin me njëri tjetrin, do bëjmë të për Shqipërinë. Ndërkohë që nuk është ashtu, është thjesht një direktiv që ata të japin që ti do të bësh këto, këto, këto dhe këto Dhe se është sivili bon? jo të lokale që i bën ato gjëra dhe si ti i bën po, është procesi. Është është, është detyra e qeverisë e cila është zgjedhur nga populli, pse nuk mund vi një jashtëm të thotë do bësh këtë edhe kështu është detyra e qeverisë të bëjë atë gjë dhe qeverinë e zgjidh populli. Kështu që nga kjo analizë çdo lloj gjëje që ndodh këtu është totalisht pjesë e e përgjithësisë tonë sociale që të zgjidhim një lider që duhet. Dhe këtë gjë nuk e kemi gjetur akoma. Problemi me hyrjen e Bashkimit është ky, që në momentin që do hapen portat e Bashkimit Evropian, unë për shembull kam e, se po bëj pak deviancë. Tek Don Bosco bie nga rruga ambasadave. Te rruga ambasadave shkojnë njerëzit që aplikojnë për leje qendrimi dhe lë lëgjësh. Aty janë me qindra, çdo ditë fytyra të reja. Këta persona që rrin aty, për të mos fol pastaj për aeroportet që sa ndalohen e sa kthehen, të gjitha këta persona që rrin aty në momentin që do futesh bashkimin Europian, nuk do jenë më aty, do jenë aty ku duan të aplikojnë. Çfarë do ndodhi me Shqipërinë? Sa veta do ngelin? Unë mendoj që do ngelen shumë pak, sidomos për shembull ke shtetet skandinave ku un jetoj, të, që i ofrojnë të gjithë gjërat falas. Mjekësi, shkollë, të japin lek kur je student 1000 euro në dorë, kot vetëm se je student, të japin lek kur je plak që të jetosh më mirë, të japin lek kur je shtatzan, paguën rrogën dhe shqiptarët do thonë që pris të rriun në se ajo që do ndodhi është që gjithë të gjithë të, rinë do ikin, do ikin familjet e reja, sa s'bën, do ikin uh, njerëz ekspert dhe që kanë dhije dhe skills që do gjejnë punë, pse s'do kanë më problemin e lejes, do ngelen vetëm pleqt edhe ca fëmijë të vegjël që nuk kanë pasur mundësi po e... si uh, të ikin. Do bëhet siç është si bërë në për të uh, themi disa qytete specifike veriore ose jugore bosh, të rinjt janë larguar, pa. kanë ardhur në Tiranë, nga Tirana pastaj trampolin në uh... shumë e vërtet. Ose një rast specifik shikoj Bosnjën, për shembull Bosnja sot po të shkosh, s'ka më njerëz, se të gjithë Aha. kanë kanë ikur. Nga Azi. Sa Bosnia? Është Bosnia është bosh bos far. Po të shkosh është bosh far. Wow. Ashtu do bëhet edhe edhe Shqipëria. Kështu që ajo që duhet mendojnë shkë ne është që duhet shkojmë pak një hap më tej. Se Bashkimi Evropian, Bashkimi Evropian, po puna është ja u futëm. Çfarë do ndodhi me me Shqipërinë? Me edhe Shqipëria, ky është problemi që kam unë me njerëzit tuaj. Din Shqipërinë të lidhur me qeverinë. Shqipëria është koncept shumë më se qeveria, është histori, është kultur, janë varet e lirve, është gjuar shqipe, është uh, fanoli, fajkonica, gjërqë fishta, gjithë të gjërë, atë që të barazështë me një persona të ty që bërë një gabim se ashtu të që u zjodhej, është gjërë shumë e vogët. Edhe prende njerëzit, këtu nuk është materializuar edhe koncepti i më më dhejot që i thonin atere, që uh, dua që jam kërnar që është shqiptarë, Po, je kërnar që është shqiptar për çfarë? Se të jep qeveria lek apo se është uh, flamur i bukur? Atëherë ka qenë që jam kërnar pikërisht për këto që tashun. Se kam gjuhën e bukur, kam vëllezërit e mi këtu, kam familjen këtu, këtë që mendojmë ne. Ndërkohë që po të shkosh jashtë, ai thot, "Mua shteti jo vëlla më jep kaq lek, jam mirë këtu, pse duhet të ikë atje, shteti s'ndihmon." Janë gjëra që normalisht vlen, po është shumë e cekët. Popull popull pragmatik jemi. Po pra. Jemi popull pragmatik shumë e cekët. që unë ja kam frikën atë bashkimin evropian dhe uh, unë do kem do friksohem edhe më shumë nëse hapen negociatat. Ëm um, sepse do të thotë që jemi një hap afra atij skenarit. Po, po po. Po po shija më falni ndërpres. Sigur, duke qenë se kemi të bukura natyrore, nuk mendoj se do ndodhin gjëra që do le... mendoj se do futen ca gjëra në ose projekte që do bëjnë që Të rinte edhe këta që kanë skills and abilities do qëndrojnë në Shqipëri sepse do duhet. Si uh -huh. jemi vend që ka kërkesa për të ardhur këtu edhe jemi vend edhe me histori, siç e thët edhe vetë. Po, e, Danimarka për shkakun po ta shohsh, më thon shumë njerëz që jemi popull i vogël ne edhe njihemi me njëri tjetrin, prandaj ekziston kultura miqësive Danimarka, nga aspekti i popullsisë shumë pak më e madhe se Shqipëria, shumë pak. Janë diku te 5 milion njerëz. Ne çab totala total. Shumë okay. vend i vogël, po Danimarka nuk shihet fare në hart. Po të fusësh, kjo është pa turist pa gjëfar. Jan thjesht danes, born in Denmark, born and raised. Edhe këta lë njerëzish në 83-shin babai ka qenë Danimark kur ka qenë koha komunizmit dhe më thotë që ka qenë fshat dhe nuk kishte ura dhe njerëzit kishin bukthanin dhe kur shkoan që na pritën na dhan bukthat me djathë domate. Ka qenë fikse si Shqipëria Dhe pyetja që bëj unë shpesh, e kam edhe studiuar këtë gjë. Si, si u bë tani marka këtu kur sot dhe neve? Ka disa shpjegime që mund të bëhen, shpjegime të jashtme, eksternale, me pjesën e politikës, ndihmë nga Gjermania. Hyrën, hyrën të huajt. Jo, Danimarka është për vetëm. Në atë kohë Danimarka flitej anglisht, jo, vetëm danish. Danimarka anglisht. Flas në atë kohë që babai jot ka shkuar edhe që ishte vetëm buke domate? Flitej. Po. Okej. Okay. Flit anglisht, por jo si të shkallë duke... që flitet sot. Ah, okej. Okay. qenë gjithmonë b... shumë Ka, ka pasur po. mbretër, ka okay. qenë vend po. mbretëror. Okej. Gjithmonë edhe sot është mbretëri. Edhe mbretërish. po po, sot e di. Ëh. Mm? Okay. Edhe është vazhdon të jetë institucion shumë respektuar. Mbretëresha bën është lodhur është shkreta, po vazhdon. Si quhet? Ah, oh, si do remember. Ah, okej. Okay. Ëh, uh, mbretëresha ka qenë çdo çdo uh, vit të ri. Mbretëresha jon bën uh -huh. një uh, bën një fjalim. Atë fjalimi mbretëresës gjithmonë gjë më mrekullueshme që mund të mm, bësh. Margaret the second Mar of Denmark. Margaret. Margaret. <laughs> Margaret. Po kjo është e wow, dytë apo? Që nga pa... që nga 72-shi. Po okay. Kjo, po pse e para ka qen Margaret? Po the first. Po, kjo e kjo. Edhe ka marrë the second. Është lodhur është kreta. Kjo po ka djalin. Është Ës, lodhur um, po kështu duket u martua dhe e, është foto, nuk e di është foto rea, e re apo. Po ja, këtu e shikojmë. Po, ky është vdiq. Burri i vet ka vdekur vitin e kaluar fatkesisht edhe Margaret në fjalimi të fjalimi fundit pa të disa probleme edhe me. Mas është djali. Kështu po. Po. Ky duhet edhe. Ajo edhe uh, të jetë princi atë. Po. Ai edhe ai është martuar sfond. Ë, uh, atje vazhdon të respektohet mbretëresha sepse në çdo vit të ri ajo bën një situash të thua të vitit që kaloi dhe të gjithë ato çfarë do bëjnë vitin e kaluar, urinë, ato do gjësh problemet në botë, çfarë po ndodh, duhet të jemi më të ndërgjegjshëm. Edhe të gjithë familjet mblidhen bashkë dhe dëgjojnë, është diçka shumë e bukur që bëjnë ata. Ë, uh, po Danimarka u bë sepse shoqëria ishte e tillë që të, është siç ka qenë ba, bashkpunojnë ka qenë shumë bashkpunuese. Kishte kishte harmoni, shumë harmoni Njërës dhe jo cinizëm, jo intriga, duam ta zhvillojmë këtë vend, doim dhë ta zhvillojmë këtë vend dhe do e bëjmë vetëm çaj njerëz. Do e bëjmë vetëm. Si ka mundsi më? Dhe uh, i kanë ndihmuar normalisht dhe fakti që uh, nuk kanë pasur pushtime, si të serioze, që E, a, në, në Gjermani do të qenë vend asnjës. Ju si nuk ka shërbyer si si shkretët po. Jo, po ne kemi shërbyer si ur. Apo jo. Po, ja, ne na pas detë. Po pra, kjo është që ne kemi qenë pik strategjike. Kurse Danimarka jo dhe mënyra si ndodhi, mënyra si ndodhi Danimarka është që u pushtua nga ka qenë pjesë e Gjermanisë. Edhe Bismarck u tha që e do ça, thënë këtë pjesën e disa lider gjerman në atë kohë donin që e kanë pas gjithmonë këtë ide në e, racës gjermane të pastër. Edhe Danimarka u bë ekspuls nga Gjermania sepse Aha. nuk i nuk i konsideronin gjerman. Prandaj përfitoi pavarësinë. Ndërkohë që ne për përfitu pavarësinë ti e di shumë mirë që çfarë u bë, domethënë, jo tur gjithë botën Ismail Qemali, jo njerëz të vrarë, lloj-lloj gjërash. Mm -hmm edhe në base fituam në ndanë. Ndërkohë që ndëni Mark, pushtu si ka qënë gjithmonë më isjelëshëm, ka qënë si që ka qënë Italia për ne më së fundmi që ndërtojët e ndërtesat tila dhe një kulturë disiplinare shumë të fort i dha si të tush u dheqë se si Ne, se me sa ka i qenë zëgjën në, në bashkëpunimin e njerëzve në por, sh... kuptimin e tyre Po, por është një gjë që do më thënë bashkëpunimi social atje është në një nivel që është i pa paralelizuar në asë një vëndë botës. Sa shumë njerëzit shojnë edhe kurejtë si në trotuar shojnë brapa se më i ndërpresin rrugën të kujtë. Wow. Janë në një nivel që unë në themë shpeshtë që në qëfë se dhe një marka nuk dhe eksistante, do shkujnë në për libra, si do dhishtë, si do dhishtë, si do ishte, si do ishte forma si perfekte, një new... Mm -hmm. Është alish edhe i ftoj të gjithë ata që, që kanë visita. që kanë një buxhet ë uh, uh, si të thuash diku në Shqipëri. Sa, sa mund të kemi ja një është e shtrenjtë është Sa kajda. mund të shkosh deri atje, vajtë ardhi. ë uh, tani vajtë ardhi. I prezantojmë përpara Bjellafi. Vajtë ardhi ja kemi fal qeverisë tonë <laughs> që është pak e shtrenjtë, po është e përballueshme për sa një shkon, grup mish. Uh, vajt i ardhe në qofë e merë për para, shkon, po e merë e zëmë, 2 muaj për para, shkon 180, 190, 2 okay. muaj për para. Në qofë e merë 1 muaj taj, për para, shkon diku tek okay, 260. 200, okay. uh, po vajtjarë. i e tesa, do më thonë, një kolla, një... Një kafe është diku tek 5 euro. Një kafë të 5 euro. 4.5 euro, është gëtë gjashtë tren. Por, uh, kam njërë në supermarkete, uh, që ka gjithmonë pjesë bugjeti, Uh, që mund të shkosh edhe të bësh një pazar të mirë, domethën me zëm 250 po, me 35 euro mund të marrësh ushqim për një person për shkak ose për dy për katër uh, ditë, diçka tjetër okay. sa do po, rish. Po një dhomë, një, një dhomë dhom hoteli për shkak të çift uh, Uh, një dhëm marë mi qmi me sa tartë hotelet shkon unë uh, ti së besoj për... kesh kuna jërë në për hotelet se un gjithmonë uh, unë un kam pas dhën shtëpinë time me qëra me qëra dhëmë okay. time me besoj me se funksionon Airbnb. kështu me dikoj që do të vizitoj a i do të në hotel uh, unë gjithmonë kur vizitoj për Airbnb edhe o sugjore gjithve sepse shumë uh, si tush uh, convenient, të shumë Aha, uh -huh. përstachme jë më rehat po thje shkon tje e ketë qelsin të këdjerë nuk takon njëri farë hap derën, fle për çefin tën 2-3 ditë, mbyll derën, lë çelsin atë ikën. Është uh -huh. shumë më mirë se hotel. Ku mund ta kontrollojnë ata po online? Thjesht Airbnb.com, edhe kërko për Copenhagen, dalin gjithë ato, kërko për uh -huh. zonën që do. Zonën që do. Uh -huh. Gjemi në Copenhagen e Airbnb, unë e jepja dhomën time, po ka qenë gjëja qendrore, dhoma është shtrenjtë, fjeta është shtrenjtë, është diku tek 40 44 euro nata. Për, për mund flesh edhe çift, po minimalisht aq. Okay. Në që se skuizin një dy vetë aty mund t'i fuzesh. fjetja është më e vështira, po për në që ke një mika t'je, ose në që ke një budget... Po, të bjellafi ke sobë, ke gjëra? Po, E po shumë mirë, po, sepse po. Se kjo është gjë e mirë po, sepse ti paguan për natën mama, shkon në market, po. i bën ato edhe gjatë ditës del si turist, viziton vende, si kanë turistë ti e di shumë po, po, mirë, po, turistët po. nuk harxhojnë. Këtë gjë bëjnë turistët çantën krah, kanë ja dy panine që i mund. Ajo eksperjenca e turizmit është shumë e lidhur me këtë pjesën që shkon edhe bën diçka që ti bën në shtëpinë tënde e bën në një shtet tjetër. Ndihet po. shumë mirë edhe çuditshëm kur e bën, kështu që thjesht do bësh çitën gjë në një vend tjetër. Gjë e mirë e është që u thënë me bicikletë, kështu që that's free. Bicikletë mund ta marrësh uh, uh, me qera, me uh, qera, qera është e lirë bicikletës, është problem fare. Merr ke edhe kështu atë që quhem Donkey Republic, është një app që merr kudo ka uh -huh. biciklete kudo, e merr dhe e lë kudo që të shkosh. Ëm, uh, kështu që transportin e ke lirë dhe mund të shkosh ku dush me bicikletë se ka uh, linja biciklete po monopate, dheri... ka monopate, ke parasysh? Ka monopate, ka. Ëm, çdo lloj formë transporti mund ta gjetë, mund ta gjesh. Uh, nuk e di, ka metro? Metro ka, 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 ka edhe metro. metro që ka vënë vogël e paskan bon metron. Metroja e Danimarkës është një ndër projektet më të bukura që ka bërë një kompani italiane që ka ndërtuar, dhe ka thënë që është një Kur është ndërtuar më? Çfarë vite është Me që Danimarka ka pas ato probleme, s'ka pas bukë më unë? Mm, ta bëjmë në është metron. Është ndërtuar si në 90-të. Në metroja do na Në 92, 92-shën. Në 92-shën i thënë po. Po duhet të jetë projekti i gjatë. Po, është Duhet jetë shekullor. Dhe... Jo, si e... ë si është dashur më pak? Ne, shikoj, qeveria daneze vendosi që të ndërtonte një unaz tjetër me troje dhe për atë është dashur deri tani ë hapet atë diku tek kush diku tek 8 vjet. 8 vite. A, e, po. Ah, po duhet të jetë punë e vazhdueshme ditë në natë. Ata punojnë si kafsh kur vendosin ata deadline set, momenti që vendos deadline-in ai. Nëse ka të bëjë edhe distanca, duke qenë se Danimarka është e vogël, distanca duhet të jetë më të shkurtra. Sa sa linja metroje janë? Aty aktualisht ka 2, një të çon ka 3, se një është degzim, një degzohet në fund ajo. Ë, një të çon në Venlose për mbrapa, tjetra çon për airport e, dhe të çon edhe për Miloform. Vestama. Po. Të çon, domethënë, është një që të çon për veri bie Aha. në Venlos, një tjetër që të çon për aeroportin edhe për uh, Testam. këto janë tani duan të bëjnë një ring metro që të vi të preki të, të treja këtë degëzime. Okej, okay, të rrethoj qendrën po, të. të rrethoj komplet qendrën. Atë dhe tani që po mbaren atë kanë filluar dhe një linjë tjetër që të kalojë mes përmes të gjithave. Ja kanë investojnë wow. goxha. Papam po. Kan edhe sistem trenash dhe sistemi me trova dhe i trenave është i tillë që nuk vonohet një sekond. Nuk më ka ndodhur ndonjëherë gjithë jetën time që si kam qenë se të vonohet sekond. Mund të ndodhi. Sa të bëj abonea. Sa e më shumë ora. Abonea më që të kesh përfshira të gjitha. E euro përdoret edhe më. Koron danez. Koron danez? Si është me euro? 7.36 korona është 1 euro. Okay. Un paguaj diku tek 250 korona për monthly access që të mos kem më nevojë. Thjesht me një kartë të klikon atë një herë, edhe uh -huh. se klikon më fare që të aktivizosh. Po ke edhe karta të tjera që mund t'i përdorësh për single entry, lek, e mbush me lekë, edhe thjesht merr për sa. Pagon shumë si në Romë, është diçka te 30 pa. euro. Po kompania italiane që e ka atë dhe ajo vendos atë prices, ato çmimet në varsim me Po Kisar. unë isha në Milan atë nis fundi dhe ajo edhe sistemi i metrova atje ishte super fare. përveç pjesës atyre tyre kur dilje që duhet shtyja ato gjërat, ne kemi kështu me me chip që s'ke nevojë të prekësh. Asnjë gjë. Po është transporti është fantastik. Kan e, e linja biçikletash në në qofse bëjnë rrug makinën bëjnë biçikletë. Kudo që shkon makinën shkon te bicikletë. Sa i gjerësha biçikletë pak a shumë. Uh, I mat, jo, i mat dy njëkohësi shtetin këtu si po. bom obet ai. Po, Kan uh, më tha ledi edhe uh, semaforët e vet. Po semafori i biçikletës. Atë ku ndalon makina? Ah, kjo do... është një gjë shumë daneze. Ëh, uh, ka semaforën e bicikletës po uh, semafori është i tillë që edhe nëse është i kuq, nëse do të kthehesh djathtas mund të kthehesh. Po do të japësh përparësi këmsor gjithmonë. Ëh, uh, një gjë tjetër është që nuk lejohet të ecësh me biçikletë në vizat bardhë duhet të zbresh nga bicikleta edhe shkom. ta marrësh. Po i dhe merr gjop. Qofse të shofin. Po, se nuk je këmsor. Qartë. Sure. Në gjithë tjetër janë edhe sinjalet, është uh, shumë uh, mungesë respekti që të mos përdorësh sinjalet me biçikletë. Edhe ke Uh, sinjale do të thonë sinjale, sinjale dorës po ngre dorën dorën djathtas për kthes djathtas dorën majtas ke sipër për stopin për stopin ke këtë ke gazin ti po <laughs> ata <laughs> <laughs> italianë që ajo është universale nuk është danez ë uh, do ti bësh uh, disa metra përpara që tjetri të uh, ajustohet me ty edhe nëse nuk i bën njerëzit ndalojnë edhe të bërtasin që çfarë drejtim po bën është gjë shumë kështu uh, ë po atje forma për çdo kam përshtypjen është statistik diku që për çdo person ka 2 bicikleta në Danimarkë. Njerëzit kanë unë kam 2 bicikleta, vllai ka 2, ka pas tren i pik. Gjithë njerëzit kanë bicikleta. Makina pastaj, që këtu në Shqipëri është kaq që përdor, ë uh, shteti e shikon si normalisht uh, luks se kur ke bicikleta me linja bicikletash, me metro, me tren, makina normalisht që është luks dhe ka vendosur një taksë 120% mbi në blerjen në e makinës. Që do të thotë që nëse ti shkon edhe blej makinë 10000 euro, do të paguosh 22000 euro gjithsej dhe ajo pjesa tjetër ti shkoj shtetit, wow. pjesa, po. Edhe kështu shumë veta mund të jenë stepur nga e blerë një makinë. Shteti thotë që do stepesh, sepse do lejon diçka dush. Dhustek. Shteti thotë që nëse ti do makinë miku im, duhet të paguosh tek një herë, sepse unë kam ofruar gjithë këto gjëra do makinë. Do të thonë si mi thon shqiptarëve ti nëse do marrësh një makinë di 40000 euro, do the, më japësh më të thellë, kështu zblen me njëri makina. Po, edhe zgjidh gjithë ndodhin këtu në Shqipëri. Prandaj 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 funksionon nga bicikleta tani. Po, e morvësh. Ë, uh, këtu në Shqipëri, këtu në Tiranë për shembull, Tirana është më vogël se Kopenhaga. Patjetër. Dhe mund ta zgjidhësh problemin e mbi popullimit ë uh, shumë thjesht dhe problemin edhe të ë uh, ndotjes ë uh, shumë thjesht, ndotje dhe akustike që ka këtu, po edhe ndotje palluore. Po i gën njerëzit uh, ndotja akustike bie. Po, ë dhe një gjë që mund të bëj qeveria është pikërisht kjo që të japi një përqindje më të lartë takse mbi çmimin e makinës të ka bërë Danimarka, bën Suedia, bën Norvegjia, kanë filluar të bëjnë den... ajo Gjermania tani. Makina po bëhet luks se qeveritë gjithmonë më shumë po përdorin uh, këto investime publike që të blejnë vota në në një kuptim ose tjetër. Edhe kur vjen puna mbas 15 vjetësh që ke gjithë to linja transporti, këto makina realisht i bëhet Danimarka në i pik filluan dollën këto makinat elektrike Tesla këto. Se i këm prapë? Ne, nga, ne jemi shumë këshu uh, në Danimark, jemi shumë të tërheqë nga këto jetese shëndechme edhe ekologjike, nuk hamë këshu të gjitha ato ushqimet që kanë që janë kështu uh, ekologjike, ekologjike, i themi ne që nuk janë processed or anything, Aha. Uh -huh. kanë ato ëm uh, edhe prandaj qeveria mori të gjithë linjat e autobusëve dhe i bëri elektrik direkt. Janë gjithë electric ka përshtypjen kanë gjelur të disa, po Norvegjia i bëri të gjithë electric, Suedia ka filluar pak më ngadal, Danimarka po i bën edhe të gjithë electric. Në uh, edhe filluan dhe njerëzit vet bëshin pjesë tek nisja e qeverisë, po merrin dhe ata Tesla, fillova shifja Tesla Model S, Model X, Model 3 të gjitha. Pastaj ç'a bëri? Kuptova që qeveria ë uh, nuk paska vendosur taks për makinat elektrike, pra ndaj po blini ka shumë, nuk mm -hmm. ishe thjesht uh, being a good citizen. Edhe së momentin uh, që filloj të vinte të taks, vorin fillin 50%, 80%, përsa e të qoj 120%, për ato, të një po fillin që tukën makinat elektrike. Mm <laughs> uh, që ka, qeveria funksionon atje. funksionon atje. Funksionon. Po të doj ligje thuj uh, a po, funksionon. Po atje është edhe fakti se në Danimark qeveria është shumë e fortë uh, për vet faktin se ka shumë taksa, edhe shteti shumë i pasur taksat shkojnë deri në 62% taksa efektive që ti heq nga rroga. nuk e ato... Të... di për marijuanën, nuk e di legale jo legale. Jo, ja, është e... illegal. Okej, okay, okej, okay, është tentuar jo. Jo, jo, ja, ja, ja Në Rom ishte legale gati një vit para dy javësh bëra një podcast me me këtë djalin dhe më tha që u të shlegalizua, mm. sepse a i dhe një argument që për mu ka sens, si ishte ide e mafjes, është mafjes siciliane, Gomorra mafja në Edhe normalisht këta kundër veprojnë sepse nëse shteti ty ta legalizon marijuana, mm. siç ishte legalizuar në Rom, mm. u shkoi e blian te këto tobakot, mm. apo jo. Ja. Kështu që nuk do gjesh mos paçator. Edhe vërtet. Bie puna, edhe normalisht mafia ka bërë ndërhyrjen e vet edhe Vërt. u çle çlegalizu prap. Po. Është vërtet. Ë ndodhin lloj-lloj lloj-lloj gjërash me këtë pjesën e kanabisit sa sidomos Kanada kanë parë që janë e kanë legalizuar të një. Po, në Amerikan, kanë filluar... Në gjithë venin e Amerikan, në gjitha shtetë, gati është legalizuar. Dhe e. biles të një, di që dhënë të legalizuar. Marihuana po tek sportistët. E di pse, sidomos ta NFL, ta mm. që bëjnë futbol Amerikan. Sepse kanë vënë në reqe, ishë sportista që kanë pasur të Probleme, temi kontuzione, me trauma në trut, vogla. Uh, pasi e kanë lënë sportin, kanë pyrë marihuana edhe... Okay. E. Pas një kohet sa kanë parë përmirësime në tru, mm -hmm. pas i kanë bërë ato skanera, mm -hmm. edhe pra ndëjt duon të legalizojnë dhe është diçka shumë serioze që duon të, të fusen. Po jo mm -hmm. të apishë si është me qenuaj. Per recreational use, e thonë ata. Bravo, mm -hmm. një të shtunë, një dark bashkë, bashk, gjera tila. Ose se pra ta ka... sarë kanë dhimbje këshu, se ata një e që kanë episodisht. Këtu ff... janë barna, këtu janë barna që imbjellët e batë që jodhe, është natural, e është diçka naturalë, � ti e ke mësuar se si pihet, mm. pse mos ta përdorosh, edhe kjo është ideja. Po është edhe kjo që kultura është shumë e lartë në Amerikë dhe fakti që u legalizuan nuk do të thotë që gjithë trinë do ikin aty. E din se si funksionon, ka kalu shumë vite, në shumë kohë dhe kanë testuar. Këtu... Amerika tu... në lëvizjen hipi atëherë doli jashtë kontrollit komplet mm. që fëmijët drogoheshin, flinin në porrug, mm. Uh, prindrit nuk mundin t'i ndihmonin dot, ikën njëri nga Texas shkonte në mm. Kalifornia, u bën gjëra të lëmsh. Lëvizja hipi që zgjati 2-3 vite ishte ja, vërtet. Atëherë mm. atëherë ishin edhe këto kohë pastaj që donin edhe këtë vrasje si serial që vrisnin jo femra, jo për dhunonin, se e kemi thëshu. Eksperimentoi shoqëria amerikane ato vite, po tani <laughs> tani si kur është shëshuar për sa kohë të shojmë. Kanë qenë edhe koha e krizave së fundmi këto 2007-s me, 2007 me krizën financiare që ka influencuar njerëzit për kësaj se kanë humbë gjithë lekët, gjithë pasuritësit. So. A drejt. Si si që ndodhen në Shqipëri me filmat të piramidale. Pati, mos ti kujtojmë. Hmm? Ne. Ardhin të shi, projekti jo t'i është që më the për CrossFit, level 2, ke qef që të, mm. të marrë shpjes, pas një viti që që i ke perfeksionuar, të themi masterizuar, mm. kushe di sa uh, uh, workouts ke bërë. Kam filluar së vitem këto kohë dhe ka rase të rërë në ditë, kështu, që ma më mërë mëndi që... Je, je, je gati, je gati. Që jam më mirë se vitën e kaluar, kjo është e Edhe kohë t'i ketë mira, pa. besoj ndi mirë, si shte edhe vetë ndi shumë Ndijem mirë, të top, mm. i fortë. E kur bëhet, kur ke ndërmend, nuk e di ke prenotuar, ke parë online në kur bëhen data në çfarë vendi. Ke, ne kemi në shtator një datë që duam të bëjmë në un certifikimin tim e kam bërë në Aarhus, në Danimark. Okej. Okay. E, aty kemi edhe një uh, është një palestër gigante që quhet CrossFit North 576. Okej, okay. atje e ke ndërmend shkosh pra që të bësh uh, testimin për CrossFit Level 2. Po atje duam që duam që të bëjmë me idenë që edhe u familiarizuam atë palestër. Po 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 është mirë, po edhe do ishte shumë mirë që shkojmë ta vizitonim edhe një herë për Lëdyshin, pastaj në qoftë se do vendosim në pikë të karrierës tonë që do vazhdojmë edhe më seriozisht, atëherë mund bëjmë Nëse ajo vjen më mrapa, Lëdyshi tani bëhet ja. llaf për këtë gjysmë. Për shtatorin, po, për shtatorin. Po, po, Okej, okay, shumë mirë. Besoj që do të jetë diçka e bukur. Ëh, uh, është gjithmonë bukur të takosh me crossfiters nga gjithë bota edhe, dhe të ndash experience. po, Edhe pas asaj, gjithë ideja është e projekti për ta përcjellur brendin e crossfitit legalisht në Tiranë. <laughs> Po, saktë. Kjo është ideja. Po. Duam që të, të... sjellim uh, CrossFit siç duhet në Tiranë, ë uh, dhe jo siç është sjell deri tani, pa rregull, uh, pa cilësi edhe pa lishmëri do isha shumë krenar shoku im nëse do ta sillje crossfitin këtu, do ishte do, nuk do ishte një hap gjigant, gigant, gigant për industrinë e fitnessit këtu, për shqiptarët edhe do ishte ky vend ka shumë gjëra që nuk shkojnë, edhe e, mendoj që të paktën nga ana e fitnessit të japim diçka që nëse është diçka që është optimale në Shqipëri, të paktën të jetë Uh, edhe, edhe të mundohemi të kontribuojmë sa më shumë tek ajo. Ja. E qartë. Këta shqiptarë që kanë gjelbër mundohemi t'i mbajmë gjallë sa më shumë. Normal. Edhe edhe <laughs> do shtohen, do shtohen, do shtohen. Ki besim ba. që do shtohen. Shumë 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 për këtë. Shumë fënd, edhe të presë për workouts. Po, pa ti edhe para se tiki. Mm -hmm. Edhe do të promovosh diçka, do më thënë si mund të gjenë njerëzit faqen e Elite Sporting Club, edhe po. si shtë ato dy adresat ku ndodhen këtu në tiran. Po, të gjithë interesuart mund të kërkojnë të website jo në elitesportingclub.com, uh, i kanë atje të gjithë informacionet nga si vite instruktorve, Se cili më qofi si vjetë instruktorve zjedhë klasën këdo? Po, si vjetë instruktorve si të tush janë muskujt e website-it tonë se të regojnë si vjetë e, e, e njerëzve cilët do instruktojnë dhe do bëjnë klasët. Ato janë edhe si të tush uh, mishërimi i konceptit tonë. Uh, kanë kalendarën e klasave, kanë informacionin për se cilën klas, kanë historikun e palesës si është ndërtuar, se okay. ka një koncept po, shumë të about që about. Po. Okay. Uh, po uh, po në, në apps ku ju gjen në Instagram, Facebook, uh, uh ku më gjen. Edhe Facebook dhe Instagram është Elite Sporting Club është uh, me space apo Në Instagram është Elite Sporting Club ka, ka një vizë -post, post, po, edhe... Elite edhe... Vizë -Sport, Sporting Vizë Sport Club. Ah, okay. Uh, aty mund ndjekin uh, të gjithë gjërat që ne bëjmë nga edhe kanë edhe Transformimet e klientëve, udhëtimet që ne bëjmë, kemi filluar okay. të investojmë në Okej. Çfarë rezultate një të, të palestrës vili, pa. aty? Edhe të reja ndoshta te story kur ka pa, klasa, pa. kur ka evente gjona të Aty gjeni the locations, po në qoftë se, domethënë, ka të më thën, uh, katë interesuar që duan të dinë më shumë, mund të vinë edhe të flasin në ambientet e palestrës kërkesës e para ndodhet tek uh, pazari i ri tek uh, sheshtrotullimi i avenirës Temit te parkimi po të parkimit bashkisë po. që lidh parkimin e bashkisë. Aty po pyetesh dikë ku ndodhet një palë e sportin klubi. Kemë vendosur tabela. Kemë vendosur tabela, okay, orientuese që të çon. Okay, të, të, të Don Bosco është tek rruga Albanopoli quhet ajo. Ja? Ëh, një tjetër ka një tabel që shikon është po, kollaj. Ka disa tabela dhe ajo është palestër rreth 800 metra katror, kështu që nuk mund ta humbësh. Ah, okay. Thjesht ndiq ato tabelat edhe ka, i kati 0 the ti, kështu që është direkt e gjë vizual, thjesht mund vish edhe të provosh diçka të re. Shumë mirë. Edhe pyetja fundi që do të bëj ishte pikërisht për këtë që spive ujë fare dhe thashmë edhe sepse kena bot 2 orë, pak a shumë 2 orë gjys. E thash me vete po uj më la <gjubi> Unë për shkak të servitjes që bëj Jam bërin tolerant Da e waterit Jo. Duhet që ndrym të purifikuar Duhet uh, pi gëgja uj Po e piko pi kur të herë të gjes Pi vetë muja po pi edhe të themi këto me gaz ose kështu, uh, Apo varet me rast të fesish Unë kur të shohem më gjes pi gëgja Pra ndaj jam hidratuar okay. gjithkon Edhe pastaj uh, kam një far uh, niveli minimum Që duhet marrë Rëth uh, 3 litra në ditë, pastaj pjesa tjetër mund të pijë edhe ndonjë soda drink. Like. edhe nga perimet që kanë. Po so, soda është gjithmonë preferuar im është cola zero. Mar soda drink sa ajo më heq atë nepsin që kam për uh, këto gjërat e ëmbla. E thjesht pi atë uh, pa kalori dhe nga eksperjenca ime un kam ndenjur, kam dëgjuar shumë që thonë që të të fryn trupin e kështu, po un kam qenë edhe 8% body fat duke pirë cola gjithë ditën dhe prapë nuk kam pas asnjë lloj problem. Bën diferencë. Ajo që po... funksionon për ty funksionon për ty. Ë, oh, ok. Ta gjej. Dakor. Okay. Mos më mos më kuot më on this. Okay, ikim. Super. Shumë faleminderit. Okay, Rrof shpak çerdhe. Ishte ishte, ishte si u kënaqëm. Faleminderit. Okay, tung gjithve. Ne pafshim. Ah, sa po vëmë? Zgjatëshim. Po, sa vëmë.